E bën edhe e bën si dreqi e bën. Ta e kriminela, po i vrasin njerëzit, po i lënë pa bukë. Ke parë ti ndonjë krim të dali vetë nga molla? Përshëndetje i dashur. Përshëndetje plak. Të pëlqeu pispilia. Ishte shumë e mirë, ishte shumë e mirë. Do të do të bëjmë më shpesh ato. Ne kemi lënë çik pas dore në fakt, po ta mendosh. E pra, siç e, siç e nisa, siç e nisa muhabetin që parë, jam jam mësuar shumë bëjmë këtë, këtë gjërat e thjeshta këtu që gjejmë nga supermarketi. Po. E. Jemi bërë si këto. Jemi bërë si këto, e kupton me fileto pule, kërpudha, speca, e kupton snacks, kot, e kemi harruar ato pjesët që. E, nuk është se s'bën se po të hash pispili gjithë gjithë vitin do bëhesh më i shëndetshëm, ëh, po e meritojnë dhe kalamajt tanë ta provojnë pak dhe jo vetëm një herë në vit. E meritojnë që e meritojnë që ne si prindër të nesërmen të dimë se si bëhet. Që të bëjmë ja ca eksperimente tani se jo. Në rregull, në rregull, po shiko, ideja është jo vetëm ajo, domethënë, po që është e pjesë e kulturës, por është diçka që në fakt nuk është e keqe në shije, kupton, është diçka që të shijon vërtet, në fakt, sidomos edhe kur bën vetë, apo jo? E. Pastaj e ajran kishin, po e ka lezet atë dhalli i freskët, tash për behar është spektakolare fare, është tjetër ndjesi. Me kos, kos nuk mora, po. Të kishim ngrënë me kos, e kishte qenë pas më mirë. Jo, me dhallë kam më shumë qejf. Sidomos tani, por 33 gradë sot, sot vdes. Po, po, po. Dje ishte më ngrohtë këtu se sa në Shqipëri. Plako pse është ndjesia më e keqe e të ngrohtit këtu se sa në Shqipëri, se unë nuk e kuptoj dot. Nuk e di. Nuk e di, nuk jam meteorolog, nuk ta them. Atje është më vapë, vëlla, edhe nuk nuk ndihesh kaq keq. Këtu mund të ketë ndonjë argument me lagështirën, unë nuk di të ta them. Shikon ti? Mund të bëjë dikush një argument për lagështirën, unë nuk di të ta them që është e saktë apo. Çfarë, po nuk i ditëm gjitha për çfarë bëjmë podcast, po? për çfarë do të flisim sot? Do të flisim për të ardhur në Gjermani apo jo? Po, se e përmendëm që herën e kaluar, në fakt, që ah. e thamë do ta shtyjmë për një episod tjetër sepse në fakt ja vlen edhe për të mbase mbase është dikush, mbase është dikush që e dëgjon këtë në në YouTube ose në kanalet e tjera që po mendon nesër pas nesër do vi në Gjermani. Ose mund t'i hyjë në punë kjo. Kjo e jona. Ë, uh, mund ta nisja unë, të thoja një herë se si erdha këtu dhe pastaj kalojmë te çfarë mund të bëja unë, po ta nisja nga fillimi dhe çfarë duhet bëj, çfarë duhet bëj dikush për mendimin tim për për të hequr ca vite pengesa. Mm. Uh, unë bëra, unë bëra në Tiranë një shkollë uh, Harry Fultz. Po. Ishte 5 vjeçare. Mami e babi më çuan aty me shpresa që të ishte katapult për Amerikën. A, ishte, ishte, synimi ishte domethënë synimi ishte goxha larg, po. Synimi është për Amerikë. Kaq. Po. E vumë re që nuk nga viti i tretë vumë re që financat familjare nuk dinin dhe notat e mia nuk ishin të atilla sa të merrja në një uh, 100% scholarship. Një kjo, e dyta, mënyra se si ne shkruanim hartimet dhe se si amerikanët kishin nevojë për motivation letter Ishin dy gjëra është komplet ndryshe. Po pse më fal plako, ka Hartimet vërtet nga shqiptare. Harry Fultz që ë, që marrin kështu full scholarship? Nuk nuk di, nuk kam mjaftueshëm informacion. Okej. Thjesht familja ime duhet paguante ca lekë më tepër, që nuk i kishte në atë moment dhe i hodhëm syt në moment të fundit Gjermanisë. Gjermani ku kisha kisha një të afërm të Sa degrading jo me në moment, në moment të fundit i hodhëm sytë Gjermanisë. Në vit të katër, në vit të katër, një vit para, domethënë i hodhëm syt Gjermanisë, diçka që të, në diçka që tezja ime që në atë moment ndodhej në Gjermani kishte kohë që po i bënte dhe po i bënte reklamë, por nuk e shifja, nuk e shifja asnjëherë si të arsyeshme, kisha frikë, kisha frikë gjuhën, kisha goxha frikë gjuhën. Kështu që që nga aty do thoja Harry Fultz ishte një gabim, sepse viti i fundit ishte tallje. Oh, filluan tash, filluan Absolutisht tallje. Po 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 po. Do të dëgjoj gjithë Harry Fultz, nuk kemi gjë me ju. Ju lutem like, subscribe. Jo, një nga një nga shokët e tu ka mbaruar të njëjtën gjë si unë. Shoku ynë i përbashkët. Ai mund ta vërtetojë që viti i fundit është thjesht nuk e di pse nuk ishte futur në 4 vitet e tjera. Një çik një 10% që vitit të fundit ishte futur nga 10% në çdo vit, nga 20% do ishim dalë më mirë. Puna është që ai viti i fundit ishte ishte tërësisht harxhim kohë. Pasi i bëni 4 vite atje. Unë kisha 5 vite. U. Se unë unë i përkas gjeneratës para 9 vjeçarës. Aha. Që mbarova, mbarova Harry Fultzin në korrik me festën në fund të shtatorit isha në Gjermani. Bëra kursin e gjuhës Ku ke bërë kursin e gjuhës ti? në Düsseldorf. Düsseldorf që të isha më afër më afër familjes në atë moment, familja që më vonë iku diku tjetër, po për muajt e parë isha afër familjes. Zgjodha Düsseldorfin sepse ishte qytet më i madh, më i bukur se sa vendi ku ishim ku ishte familja ime. Një pjesë e familjes, po. jo mami e babi, domethënë. Ë uh, Ça bëra gabim unë aty është që për shkak se doja të isha afër familjes, nuk bëra asnjëherë research në qoftë se Düsseldorfi të lejonte apo jo të punoje me vizë gjuhe. Vizë kurs gjuhe. Okej. Okay. Kur isha aty, doja të filloja të punoja, më doli që nuk lejohet me kurs gjuhe. Ndërkohë që në Berlin dhe në Mynih, nga eksperiencat e shokëve të mi, të lejohej edhe në kurs gjuhe. Ti ke qenë një po prej nuk tyre. ishte nuk ishte se është nuk ishte eksplicit që lejohesh, po e drejta ishte që nuk thuhej që nuk lejohet. Aty thuaj, aty thuaj Erwerbstätigkeit nicht gestattet. Nuk lejohet të bësh asnjë punë. Kështu që çfarë bëja unë në Düsseldorf është shkoja bëja javën e provës nga restoranti në restorant të grumbulloja pak lek, po ai ishte ai ishte një vit katastrofal për financat e familjes time sepse ishte një vit ku puno një 10 muajsh ku punova shumë pak. Ky ishte kursi i Me gjuhës. çfarë sensi është kjo mos që plako që nuk i lënë robët të bëjnë punë se e Ndodh. vuajnë shumica këtë, ë, nuk kemi vetëm ne që E di, bëjmë muhabet. e di, e di, e di. Kështu që ë, kështu që jashtëzakonisht si këshilla e parë çdo njeriu që vjen është që gjermanishtën ta fillosh herët. Nuk mjafton një vit e gjysmë përpara se në Shqipëri një vit, një vit Shqipëri përkthehet në 2 muaj këtu. Po. Ë, është e drejtë, është e drejtë. Në qoftë se e Ka merr shkele ndryshime shko, shumë i madh. në qoftë se e merr shkele shko në Shqipëri, një vit në Shqipëri të shkon edhe një muaj këtu. Në qoftë se e merr kështu një herë në javë, një një orësh, nuk bëj as detyrat fare. Gjermanishtja flitet vetëm në atë një orësh të Goethe Instituti, po e marrim si shembull dhe pastaj nuk merren fare me gjermanishtën gjithë gjithë javën. Nuk është mënyrë e mirë të për të mësuar. Ose ose kështu Po, me po, të shkollat e gjithsesi- verës që kanë ata që ikin 2-3 muaj në për Gjermani apo gjëra. Gjithsesi, e, gjithsesi kalojmë kalojmë më vonë, kalojmë në më vonë Po. te ajo pjesa se varet nga uh, uh, ato të financat e familjes, që mbas kursit gjuhës uh, aplikova për Studienkolleg, e morën Studienkollegun në disa vende dhe i vura syrin, i vura syrin qytetit që më pëlqente. Shpjegojnë që Studienkollegu se. Studienkollegu nuk ekziston më për shqiptarët, kështu që nuk është i nevojshëm. Ë, po për ne, për mua dhe Bleonin të paktën, ishte një vit para universitar, ë sepse diploma e Shqipërisë nuk njihet në Gjermani dhe duhet të të stërvisim pak më tepër, thoshte gjermani pak a shumë, që ti jesh i aftë për universitetin. Bënim ato që bënin vit dy gjimnaz ne. Gjërat, e, e. Studienkollegu ishte një gjë e tërhequr, një ekstrapolim i 6 muajve të parë të universitetit, pak a shumë. 6 muajt e parë të universitetit bëjnë në një vit në Studienkolleg. Po. Bëj ti ti para përgatitje, po ka nëse ka rob për shembull që kam njëjtin profilizim që ka pasur unë në gjimnaz me matematikë të avancuar, fizikë të avancuar për shembull, nuk është asnjë gjë new, e kupton? Është Jo, jo. literally çdo gjë që ti ke bërë vit Po, po dy, ti futesh në të vit njëjtin tre, thes, domethënë, ti në futesh, gjimnaz. ti futesh në të njëjtin thes me aziatikët, Amerikën e Jugut, Normalisht, normalisht. një është pjesë vështirë të një pjesë të Amerikës së Veriut, domethënë nga Amerika e poshtë, Meksika dhe gjithë të tjerat. Futesh uh, Afrika, futesh në të njëjtin thes me atyre dhe nga që nuk dihet mirë se si janë edukuar ata në shkollat e mesme aty, bëhet një gjë e përgjithshme. Që që për të qenë e drejtë, e, edhe shumë nga ne nuk dihet se si janë edukuar, apo jo. Shumë nga ne nuk Ka dihet. e, vër- ne kemi goxha studenta me nivel shumë të lartë, domethënë, po të krahasosh me me shumë të tjerë, domethënë, nuk e di pse. Po kemi edhe një pjesë jashtëzakonisht shumë të madhe, për shembull, që nuk e di sa nga ata mund të kenë ardhur në Gjermani apo kanë ikur në Angli në për gjëra, po ka një pjesë shumë të madhe për shembull që është e vërtet ajo 10-ta ajo po jo 9-ta, domethënë është Varet, ka ka disa shkolla private, të cilat me me një buzëqeshje të, të mirë ta japin një notë një çik më. Jo, për jo vetëm shkolla private, por shkolla shtetërore, po se tani të gjithë e dim fenomenin e kurseve plako, e kupton? Po, po, Të gjithë po, e dim po. ato kurset që, kupton, ishin nxënës i Shqipe shtatës. nuk jam n- nuk jam ë ë, nuk është se nuk është se jam jashtë në këtë sistem. Mesatarja ime të Harry Fulci me shumë mundësi do ishte me një notë më pak, po t'isha po t'isha në një shkollë se Samiu, Ismaili ose Petronine, Thua, me nga 50 veta në klasë. po mos më kanë Tani, ndryshuar. për Ishte Okej, më bëhet qefi për ty, po unë unë të unë të Harry Fulci isha me 24 në çuna në klasë. Ndihmonim njëri tjetrin deri në një farë pike, po dhe dhem uh, pjesa pjesa pedagogjike e shkollës kujdesej më shumë. Ishim goxha më të përkëdhelur se sa në shkollat e tjera dhe e dalloja këtë. Mirë, nuk diskutohet, po një krah paralelizim që mund të bëj unë, kam qenë nga klasa e parë deri në klasën 9, domethënë në shkollë private, më ashtu si mund të quhet ajo, domethënë. Edhe normalisht ka qenë me shumë pak ë nxënës, nuk diskutohet. Po shumë ndryshimi në nota për shembull ishte minimalist, për mos thënë fare kur shkova në Babdut Karbunara në gjimnaz, që ishte shtetëror me 41 veta. Përshëndetje Babdut Karbunara. Të lum Leon, unë thjesht, unë thjesht e di që dhe nga dhe nga pjesa e universitetit që do vi më vonë, ë mënyra se si unë mësoj është në grupe të vogla. Aty shkëlqej. Jo, jo, ide- se ke nuk e kisha më shumë atje më lum mua, po të lum ty. Ideja është që unë nuk e besoj shumë se është ky fakti, domethënë që nga që të e bëjnë ata kastilin atë të mënyrë, domethënë. Kjo mund të mund të ketë qenë pozitiviteti për ty nga që ti e ke si person që do grupe të vogla, domethënë, okej, ka qenë më e thjeshtë për ty, por jo se ta ka bërë shkolla, ta ka dhënë një notë falur, e kupton? Jo, jo, jo. Shkolla, shkolla nuk ka falur në atë moment. Puna është ë Ke viti i fundit ishte një çik i falur. Viti i fundit ishte një çik i falur sepse është ai fenomeni. Unë kam qenë 4 vite rresht ë, me 9, Po. zysh X ose profesor X. Tani po aplikoj për po aplikoj për në Amerikë, si shumë nga shokët e mi, ti nuk mund ma prishësh mua mesataren tani, se për 6 muaj nuk do më shohësh më me sy. Po. Edhe aty. Edhe dalloj, e dalloj edhe nga gruaja ime. E gruaja ime kur ka qenë në shkollë të mesme, e dalloi këtë efektin në vitin e fundit ë, në vitin e fundit të gjimnazit. Vitin e fundit gjimnazi ecje me me inercinë e viteve më përpara. Damn. Zyshat nuk kishin qejf të të prishin mesataren dhe të të prishnin mundësinë për të ikur jashtë shtetit, ose mundësinë sepse ishte ajo 80% të kohës që ke qenë uh, nën kujdestarinë time, ke qenë në shkëlqyer. Kështu që edhe edhe mund t'ja varësh një çik tani se po shoh që po merresh me aplikimet, po shoh që po bën kurse uh, ekstra. Kështu që edhe nëse je pak më e dobët tani në 20% e fundit të shkollës nuk prish punë. Rregull. Do ecësh me inercinë e notave. Problemi tani pyetja pyetja është që okay, 20% e fundit thua ti, po ideja është që sa më Është- sa është më e futur dobët ko- është. është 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 me hamendje të komplet kjo 20%. se Rregull, mund të jetë më rregull, shumë po më sa pak. sa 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 më pak mund të mësosh domethënë. Ai zëm se në Unë- nxënësin nëntës do marrësh nën nëse meriton 8, 7, 6, domethënë për sa kohë do marrësh Shiko, nën? mund t'ja mund t'ja drejtoj këtë pyetjen uh, kolegut ton në dritare nga veriu, Po. në Biesdorf. Kishim një zysh telekomi, e ashpër, po e drejtë, gjithë kohës. Po. Mbas semestrit të dytë të vitit të fundit, ajo kthye në njeriun më të mirë, më mbështetës. Domethënë, sa filloi dhe të të ndihmonte me aplikime, domethënë të të shkruante letra rekomandimi, çfarë do lloj gjëje të kishe nevojë. Nëse i thoje të shkoje për Amerikë, e kishte gati listën me gjërat që mund të duhen. Është puna, Do të them eh, Bobos të na të na konfirmojnë ty po. Kjo që pas ka qenë shumë e çuditshme si tipe. është puna që është puna që vjen një pikë që i ke treguar zellin gjithë stafi akademik të shkolla mesme dhe vjen drejt fundit sa nuk ka më nuk ka më të kapa, nuk ka më të kapa pa mësuar. Ka vetëm si të të ndihmoj unë ty që ti ikësh nga Shqipëria sa më mirë. Edhe mbase ti kursesh familjes e një 10000 euro me një notë më të mirë që unë mund t'i jap ty me bursën apo ku ti qenë. Po, diçka tjetër. Po ka dhe bursa të pjesshme apo? Nuk e di, nuk nuk marr nuk marr vesh fare. Unë e di që uh, pikët e mia të SAT-it nuk ishin mjaftueshme sa të merrja një një shumë të mirë. Dhe për të kaluar ke SAT-i, se jemi ka Amerika, Amerika akoma. Kur vjen puna te SAT dhe TOEFL-i, zyshat e dinë që në atë kohë ti po merresh me këto me këto gjëra dhe po mëson po mëson fuqishëm, domethënë. Ai përmendin që ka ato gjithë se mund të bën vaki e gjendën në një që është në gjimnaz akoma. Që është SAT dhe TOEFL. ë Self Aptitudinal Test, më duket se quhet në Amerikë, dhe TOEFL është uh, Test of English as a Foreign Language. Ëm njëra është për uh, uh, diturinë e anglishtës. Anglia më duket se ka IELTS, e kam harruar se për çfarë qëndrojnë ato. Ë dhe SAT-ja pastaj jep pak a shumë në të quhesh në të njëjtin nivel me gjimnazet amerikane. Bën të njëjtat provime që bëjnë gjimnazet amerikane, thjesht i bën në Shqipëri. Të jepet një mundësi të konkurrosh në një plen në një fushë në të njëjtë me amerikanët. Por puna është që ke gjithsesi ke gjithsesi atë ke gjithsesi atë problemin që eseja, mënyra e aplikimit, mënyra e komunikimit. Atë e vura re unë. Nuk kishim absolutisht asgjë kundër. Edhe edhe gruaja ime aplikoi për në Amerikë, nuk i doli full scholarship, kështu që erdhi në Gjermani. Kështu që unë dhe ajo jemi jemi në të njëjtën varkë për sa i përket kësaj pune. Po puna është që kur e flasim me gruan, kur e flasim me gruan në këtë kohë, gjithmonë rrotullohemi ke e njëjta gjë. Ne nuk dimë se si të shkruajmë, si të shkruajmë letra motivimi në Shqipëri. Një dirut i vogël plako. Unë e kam vënë re që kam mangësi shumë shumë të thella në të shkruar, domethënë pavarësisht unë kam shumë qejf të flas, ti e di. Nuk Dhe atë nuk punë bëj. E kam provuar edhe në fillim fare kur shkruaja monolog, domethënë që po mundohesha të shkruaja një herë të bëja ku dëgjon disa nyje të vogla që si do ta ndërtoj, si do ta bëj. Mund të flisja, ku dëgjon 20 minuta, 30 minuta, domethënë, po kur vinte puna për ta shkruar ishte pothuajse e pamundur, plak, ishte shumë keq. E, e dalloj e dalloj ke shokët e mi gjermanë që janë edukuar në një, në një mënyrë tjetër. Ë uh, mund të flasin si çuna rrugësh, po momentin që ulen me laps e letër për të shkruar diçka aty aty dallon uh, diferencën e edukim. Jemi jemi aq të fiksuar në Shqipëri që matematika, fizika, kimia, biologjia janë ato që do të nxjerrin përpara në jetë, sa nuk merremi aq shumë me me të shkruajtur. Unë te Harry Fultz, unë te Harry Fultz kam qenë komplet i mangët. Në vit të tretë mbaroi letërsia. I mangët. Në vit të tretë pa dëgjuar si fjalë. Në vit të tretë mbaronte letërsia. Sipas uh, kurrikulumit standard, në vit të tretë mbaronte letërsia dhe në vit të pestë jepte provimin e maturës me 3 vite letërsi. Kur e panë që nxënësit e Harry Fultzit po dilnin skandal në letërsi, e futën në moment të fundit letërsinë dhe një herë në vit të pestë për të përsëritur ca gjëra që ne mos dilnim uh, sakat nëpër provimet e maturës. Harry Fultzi e quante komplet të panevojshme që ti të bëje 5 vite letërsi. Mjafton që bën elektronik, mjaft. E, nuk qan. Shiko. Dituria që më ka dhënë në fizik, në në botën e inxhinierisë, Harry Fultzi është është e pakrahasueshme. Të prezantohesh që kalama me me matematik, me me matematik të avancuar, me elektronik të avancuar ishte jashtëzakonshme. Ajo më ka hapur shumë dyer. Puna është që puna është që nuk mund është shumë dritë shkurtër të eliminosh letërsinë nga inxhinierët. Se i kthen në qenie gjysmake më vonë. Në rregull, po unë mendoj se në, nuk është sekret që unë s'e kam qef letërsinë, domethënë nuk nuk e marr neps dot fare, domethënë nga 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 të gjitha anët. Po ideja është se si se Ashtu si ka qenë ajo letërsia, plako, ka qenë çik shumë e çuditshme. Sidomos për rob që ishin të prirur për shkenca tash. Si si ishte, si ishte të mësosh uh, gjeografinë ose historinë në Shqipëri? Mirë, më ato i kë, unë jam çik i bekuar tek ato po dy, po s'më është dashur ndonjëherë, po që po, po kur kur mirë ti që ishte bekuar. Po një njeri që mund të kishte prirje, po nuk u shty asnjëherë nga stafi akademik sepse gjithçka rrotullohej te Uh, pa më thuaj ti Bleon kapitullin e parë. Edhe pastaj mbas Bleonit, kujt i binte radha ke uh, ke ajo, ua, harrova si quhej. Aty ku ishin gjithë emrat dhe notat. Regjistri. Regjistri, kujt i binte radha ke regjistri. Po po. Kush kush bënte zhurmë do të çojë në të tretë thoshte një paragraf. Kur ke debatuar, kur ke debatuar ndonjëherë me profesorin e historisë? Unë në Harry Fultz asnjëherë. Po përshëndesim Ladin nëse s'ka vdekur akoma. Ne kishim mirë se dërgonte t'i paguanim dritat e ujit. Mi thoshte për zotin, thoshte që më nesër në pushim të madh do ikësh të paguash dritat. Tani, do, s'do ikja për kafe unë te hani me çunat. I thosha ti për po profesor, ti i paguaj që dritat se do kemi punë pastaj kështu. Mirë, mirë, tha, ja paguaj dhe të mia, çuna i jepte ato librezat. Vinim ne atje të shkretët, paguanim dritat, edhe iknim pastaj. Kjo ishte historia jonë në 85% të, të treja viteve në gjimnaz. Po për t'u kthyer prapë, se ishte goxha devijim. Po. Mbarova kursin e gjuhës, fillova studimin kolegun. Studimin kolegun e zgjodha në një qytet me me vetëm një kriter. Të ishte gjysmë e hajrit qyteti, dhe të ishte jashtëzakonisht i lirë. Sepse nuk doja t'i bija më në qafë prindërve të mi. Okej. Okay. Berlini në 2010-ën kur erdha unë, kishte si rëra në det apartamente me 160 euro. Ë, uh, kështu room sharing domethënë. Po. Dhe ashtu kam jetuar. 160 euro, ua. 160 euro kam jetuar. Kam jetuar në shtëpinë e parë, mbasi mbarova studimin kolegun, kalova në konvikt, prapë poshtë 200-shës dhe kam qëndruar deri në fund të deri në fund të edukimit tim, kam qëndruar poshtë 200-shës. Një gjë që më ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë. Tani, ça bëra mbas studimin kolegut që e mbarova në Berlin, është që iu futa elektronikës, sepse nuk dija të bëja gjë tjetër. Mm -hmm. Në atë moment, për, për pjesën shqiptare që na dëgjon që nuk mund të jetë, nuk mbase nuk i di akoma këto, Gjermania i ka të renditura universitetet në dy sisteme. Universiteti normal dhe Universiteti i Shkencave të Aplikuara, Fachhochschule. Njëra quhet në një nivel pak më poshtë, në sytë e atyre që duan të bëjnë uh, kërkim dhe zhvillim. Po. Por të dyja të japin të njëjtën dëftesë në fund. Të dyja të japin Bachelor of Science që ose bën elektronik ose bën inxhinierwesen. Inxhinieri ndërtimi në këtë rast. Të dyja të japin njëjtën gjë. Thjesht njëra të çon në një në një rrugë drejt drejt krijimit të një akademiku nga një student, tjetra të çon në rrugën e krijimit të një inxhinieri. Uh, Akademiku, pedagogjiku, do të rob që merren me kërkime, do të jesh researcher, domethënë. Le të themi që një një institut, një institut kërkim zhvillimi nuk do do të të qeshi pak nëse i shkon direkt nga nga një shkolla e shkencave të aplikuara. Po. Se nuk nuk ke bërë formim aq teorik sa ç'ka bërë universiteti. Që unë nuk uh, unë e quaja inferiore ndaj meje atë, kështu që iu futa universitetit. Në universitet e dallova mbas semestrit të tretë që po të vazhdoj me këtë hap, unë do kthehem në Shqipëri sepse nuk po ja dal këtu. Kisha kaluar shumë pak provime për tre semestra, për tre semestra duhet kisha kaluar 90 kredite dhe unë nuk kisha bërë as 30. Po. Isha mbrapa. Në atë moment fillova t'i hapja sytë drejt një sistemi tjetër. Sistemi tjetër që do do flasim më vonë në, në detaj, domethënë kur të marrim uh, hipotezat, është uh, sistemi dual. Pak a shumë ti studion në një universitet të shkencave të aplikuara dhe e lidh veten me një kompani. Kompania ty që private, mos kompani private. Kompania ty që mos punosh të shtunë të diel dhe mos punosh mbas ditëve të jep një bursë Bursa ime, bursa ime në atë moment ishte 1000 euro dhe thjesht u rrit me nga 100 euro deri në vit të fundit, që unë nuk kisha nevojë të punoja më. Gjatë kohës së universitetit të shtunë e diel unë po skuqja peshk te Nordsee, një McDonald's po me, me peshk. Me peshk. E, është është stre, ajo plako, do të thotë sa punë keqe do ketë qenë ajo gjithë ajo. Mbaj erë, mbaj erë, dua stinch. Doja dy dushe, doja dy dushe. Puna është që nuk kisha asnjë lloj formimi që të punoja në një zyrë diku. Prandaj isha që në semestër të parë mbas Studienkollegut. Nuk merrja vesh nga asgjëja. Gjermanishtja ime ishte e mirë mjaftueshëm për të mbijetuar, po jo në këtë gradë që jam tani. Bravo. Se sa do. Dy, kisha vetëm dy vite në Gjermani. Kështu që i hapa sytë drejt gjësë parë që gjeta dhe ishte restoranti. Dhe nga aty pastaj, nga që po punoja të shtunë e diel dhe po shkoja në universitet nga hëna deri të premte, u përmbyta. Nuk e përballoja dot atë. E, ngarkesa është është goxha vrasëse po ta marrësh. Por, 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 mund ta kisha përballuar sepse e kam përballuar dhe shokët tanë, Sikur mos isha, mos isha i mbytur nga universiteti. Salla me nga 500 njerëz, nuk njeh njeri. Qofse, në qofse bën një shok sot, ai shoku nesër zhduket, se ka ndruar degë ose ka hequr dorë, ose provo të bësh një shok te një degë tjetër, Se s'merresh në vesh fare atje. S'merresh vesh fare. Mekanika janë 800 veta kur analiza shkote në 1100 veta ka shkuar herë te po, Audimax. Po e di, e di. Ça po flet Bleoni në këtë moment ishin dy vitet e para në Universitetin Teknik të Berlinit, shumë degë, shumë lëndë si matematika, mm, analizë njëshi bëheshin midis gjithë inxhinierëve. Ato ishin për krefje. Ja, ishin inxhinierë të kimisë, inxhinierë të të gjithë, të gjitha, të gjitha, të gjitha, të gjitha, të gjitha. Universiteti ki parasysh që ka 30000 studentë. Ja, Kështu që bëheshin 1000 veta në një klasë aty. Askush nuk i plaste për ty. Kishte njerëz që luanin Counter Strike aty, se kishin internetin e fortë, ose ose League of Legends. Luanin në rrugë të kënaqeshin, kishin që flinin për shembull. Ishte uploadi fantastik aty. Ë, uh, kjo ishte unë këtu ndihesha i mbytur. Nuk nuk po mësoja dot me njerëz, nuk po krijoja dot grupin tim. Dhe vetëm unë nuk nuk jam aq uh, nuk jam aq eficient. Po, po. Nuk Kështu që kishte do robi të kapet diku gjithmonë. E kapa më se normal. E kapa veten nga semestri i tretë, thash kjo nuk bën për mua. Aplikova si i çmendur gjithandej. Gjeta gjeta Siemensin. Kalova një intervistë 7 orëshe dhe u pranova në një grup me 20 çuna. 7 dy goca. Dy goca 20 çuna ishim aty nga njëra klasë. Ë uh, katër goca, katër goca dhe 16 çuna ke klasa tjetër, pothuajse 40 veta. Dhe ky 40 vetëshi eci dorë për dore, nga dita e parë dhe deri ditën e fundit, kur e mbarova, kur e mbarova. Të gjithë. Kur e mbarova të gjithën dhe të gjithë të gjithë e kaluam, nuk ngeli asnjë. Aq aq eficient ishim të ndihmonim njëri tjetrin, domethënë të gjithë e kaluam, 40 veta janë me Bachelor of Science në këtë moment. Po. Ose vazhduan masterin ose u kthyen në punë, nuk ka rëndësi. S'ka rëndësi, ideja është që ishte një marrëdhënie shumë e shëndetshme me gjithë secilin që me Krijoshin- si, krijoshin grupet. TU-ja është pothuajse pothuajse e pamundur domethënë. Jo, nuk bëj dot të huaja. Fakti fakti që një një staf, fakti që një staf ke uh, ke burimet njerëzore na zgjodhi, neve pak a shumë na zgjodhi që të mund të bashkëpunonim me njëri tjetrin. Dhe ai 7 orëshi nuk është se ishte bashkëbisedim 7 orë, ishin lojra. Ishin lojra për të parë se si si komunikon, si merr përsipër detyra. Në qoftë se vë një grup me 15 veta, aty njëri duhet dalë si lider. Shohin se kush po. kush e nxjerr veten si lider, kush e pranon liderin. Sepse mund të kesh, mund të kesh dhe me grupe që pse po bëhesh ti lider, do bëhem unë. Po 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 po, goxha, domethënë E shohin gjithë gjitha konfliktet i shohin me një lupë të jashtëzakonshme. Ishim 20 veta ke intervista dhe vetëm dy u morëm në aty. Unë dhe një shok tjetër, të dy u futëm në të njëjtën klasë. Kaq ishte kjo. Si e ke bërë tëndër? Apo sa mund të kalojmë te hipoteza? 2010-ën theti? 2010-ën erdha në Berlin, 2009-ën gjithsej në Gjermani. Po. Ëh, 2000, do të thënë që i bie të ka çarë diku te 5 vite përpara se kam ardhur unë. Unë kam ardhur 2014-ën. Do të thënë kam nuk kam pasur gjuhën një herë. Edhe vitin e parë, po, kam pasur gjuhën. Pse kishe gjuhën ti? S'mësove mjaftueshëm në Shqipëri? Po, jo, përkundrazi, Po, mënyra se si ne u lidhëm, më se si e mora unë vesh, më thënë se nga Berati, kupton, nuk ka shumë informacion sa kishte në Tiranë. Ishte që duhet të bëja një provim tek një institucion, nëse ishte mjaftueshëm për shkollën apo jo. Normalisht ky institucioni tha që jo, se duhet të po, bësh kursin tek ne, e kupton? Sigurisht. Euroazia ishte apo. Mm. Edhe në këtë pikë, domethënë, okay, doli që unë duhet të bëj kursin. Domethënë edhe futa kursin normalisht keq nuk u bëre, kupton? Normalisht u u, u zgjeruan njohuritë më shumë herë më shumë, por që mund të kisha kursyer minimumi 6-7 muaj nga ajo. Nga e gjitha ajo gjullurdi domethënë. Mas asaj e njëjta gjë me Studienkolleg-un. Në TU e kam bërë Studienkolleg-un, profili teknik, mm -hmm. gjithashtu. Pastaj kam aplikuar për universitet, unë kam aplikuar në disa vende, në fakt megjithëse vetëm në Berlin do të Qëndroja, po mbaj mend se atëherë Berlini dilte përgjigje e fundit. Po, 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 e kishte. E, edhe unë jam bredhur, po, jam bredhur, domethënë, jam pranuar në Hafen City në Hamburg, në Bochum jam pranuar, në mm, si e ka ajo që që u bëra pishman që s'vajta në KIT. Karlsruhe Institute of po. Technology. Që ajo është, ajo është, domethënë, më lart nga të gjitha. S'e dija që ishe bërë pishman pra. Edhe pishman, pishman nuk jam bërë asnjëherë, por që për nivel, për disa gjëra që do t'i përmendësh ti më vonë për pjesën e ku është më mirë, ku s'është më mirë, domethënë, e kupton, ka ca gjëra që KIT-ja i sidomos për ata që duan të vinë nga sot e tutje për shembull, është më mirë atje se sa këtu. Edhe kjo nuk diskutohet fare më. Po. Gjithsesi. Po për çudi domethënë e njëjta të njëjtët tracks, të njëjtët footprints, edhe unë si fillova atje domethënë e kisha të shumë të vështirë në fillim fare se në Po atje. Në universitet. Në universitet, po, në të njëjtin institucion që ishe edhe ti. Punoja edhe ti shtunë diel apo? Jo? Unë punoja edhe shtunë diel, punoja edhe premte, punoja edhe një punoja si kafshë domethënë gjithë kohës. Po problemi ishte se unë kisha probleme në fillim me ato lëndët që ishin e, gjenerale, domethënë, do të ishin algjebër, analizë, mekanik, këto që s'më vijnë as në shqip fare, se s'e kam idenë si i thonë në shqip, ca budalliqe tjera. Domethënë ishin ai ai shumë të të, të, të cekta, domethënë nuk të jepnin asnjë lloj ndjesie që nuk ndihesh sikur ishe inxhinier ndërtimi valla, ndihesh këtë gjë po bën dy vitet e para ishin gjithë njësoj. Exactly. Domethënë kaluan këto pastaj, domethënë u futa unë në atë drejtimin tim, si të them, me shumë me shumicën e lëndëve, por pastaj filloi e nxori kokën në universitet, domethënë. Dolën lëndë të tjera ku dëgjon si diferenciale, ë teknik sistemi, kështu kështu kot filozofi që se kur mund të bjeri një gjë në qoftë se do ndodhi që është shumë interesante plako, po nuk është interesante në qoftë se kjo, kjo gjëja ka 6 pikë, kupton? Sa edhe do të ishin bërë gjitha me programim, pastaj ose informatik ndërtimi me gjëra që ishin e, shumë Shumë larg realitetit një, po edhe shumë larg asaj që doja të bëja unë dy. E kupton? Sidomos për ata që kanë që duan të profilizohen, domethënë për të dalë më vonë nesër pasnesër për të çarë në një firmë edhe në qoftë se mund të arrijnë të arrijnë një pozicion shumë të lartë ose të ndërtojnë një një biznes të tyrin më vonë, domethënë. Në një institut si si që që është Universiteti Teknik i Berlinit për shembull, është pothuajse e pamundur. Njohuritë që merr ti për në në pjesën e ndërmarrjes, sipërmarrjes, menaxhimit të financave, edhe e, e gjithë ajo mënyra se si mënyra e jetesës si inxhinier, domethënë është zero. Se ti vërtet mund të jesh një konstruktor shumë i mirë, ë? Mund të jesh një projektues jashtëzakonisht shumë i mirë. Po nëse ti nuk do të nuk di të paraqesësh produktin tënd, nuk di të të mbrosh produktin tënd, domethënë ose ta përshkruash në në një lloj mënyre që të jetë i zbatueshëm në çdo lloj terreni, më fal, po produkti jot nuk ka të njëjtën vlerë që ti mendon që ka. Kupton? Prandaj se gjithë se çdo firmë ka rob me profile të ndryshme, domethënë. Sa shumë sa i mbaronin gjithë njëjtën drejtim domethënë edhe dilnin biri fillit. Këto i kishte mangësi të ujë. Tani me sa kam ë pyetur unë domethënë ai departamenti që Baubetrieb në gjermanisht është si bie ndërmarrje ndërtimi po ta marrësh. Mm -hmm. Është zgjeruar goxha se ka vajtur edhe persona të tjerë domethënë ka futur edhe lëndë me zgjedhje tash, zgjedhje me me detyrim, po e mban mend se si kemi pasur në sistem. Por që në atë pjesë nuk ja vlente. Edhe du mua drejtim më, unë kam ndryshuar më vonë se sa ti. Nuk e di nëse ti ja ke nisur nga zero apo jo. Ku? Kur e nise prap. Kur e nisa prap duhet ta nisja nga zero, nuk njihnin asgjë. Po. Kurse unë kur ti e ke ndruar mbas 3 semestrash, unë e kam ndruar mbas 5 semestr, 5 semestrash. Mua më janë njohur të gjitha përveç se ato lëndët idiote që po përmendim deri tash, siç ishte analiza, mekanika, informatika, kupton që Plako, inxhinier ndërtimi, kupton, nuk do bësh tash po të marrë një pikë te kjo vala që ta çojë vala mbas tre valësh deri atje. Anyway, këto s'u njohën, domethënë. Edhe unë kam ndryshuar për të f... me me dëshirën time, domethënë, pasi ai shoku im gjerman e ka të ka folur për Tomin disa herë më vonë. Ai ndryshoi një muaj përpara, jo një muaj, një semestër përpara dhe më tha që plako mënyra se si punon ti, domethënë mënyra se si mëson ti, mënyra se si ngulesh ti te gjërat, domethënë këtu është perfekte, e kupton, sepse është më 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 me rrugë më komunikimi më të thjeshta domethënë, që nuk ke të zgjasësh të dërgoj email back to how you. Bëj një pyetje mbaro mbarove punë, e kupton? Edhe mm, ka qenë dhe hera e parë që jam futur në në punë në atë në profilin tim përpara se ta ndroja. Mhm. Mm në momentin që unë jam futur në punë që zgjati diku te 3 vite te puna që isha përpara. E kuptova që unë literally kam 3 vite që po jam te kjo shkolla, unë nuk e kam idenë fare se çfarë jam duke bërë, domethënë. Ishte mangësi, ishte burnout në në leximin e një plani, nuk kuptoja dot asnjë gjë, domethënë përveç ato që më kishte shpjeguar Isai më kur qe i vogël, domethënë normalisht ato janë ato perksat që ke mm. babain usta ndërtimi domethënë. Po zero më plak. Disa se gjithë çdo njeri ë, unë jam i bindur që në qoftë se nuk je gjeni, çdo njeri ka hapësira të mëdha. Po mëson, nuk diskutohet fare. Po hapësirat që kisha, unë plako i ishe thyej qafën, nuk ishte se pengohesh, e kupton? Ish, ishin jashtëzakonisht shumë të këqija dhe unë e vendosa që në nëntor e fillova në dhjetor thash ok. Një muaj mjafton, unë ndihem jashtëzakonisht shumë keq, nuk e kam performancën atje ku duhet. Po shikoja ato lëndët që vinin më vonë, ato vazhdonin konstruksion, budalliqe, kështu nuk ishte asnjë gjë praktike. Thash ok, do unë aplikova edhe u pranova. Edhe siç ta thash, disa lëndë nuk më njohën, domethënë. Unë kisha bërë diku te 75 75%, 70% kisha bërë unë, diku te 50 55 më njohën. Ha. Por por Po ta kisha mundësinë do të kisha filluar direkt atje te kjo e dyta domethënë. Po sigurisht, e njëjta gjë edhe për mua. Nuk nuk diskutohet fare, nuk ka asnjë lloj ndryshimi domethënë. Ne unë më ha mendja se edhe si popullat, domethënë e kam një mendim mbase s'është e saktë, po edhe si popullat nuk më ha mendja se ne jemi kemi shumë njerëz që janë të prirur drejt pedagogjisë ose drejt kërkimit. Unë e kam përshtypjen sikur shumica e studentëve që vijnë nga Shqipëria janë shumë të etur për një karrierë, kupton? Për të çarë diku, për të çarë në një firmë, për të për diçka. Nuk mund ta them, nuk mund ta themi paushale atë sepse nuk e dim, po ne nuk e ke të dy, ne të dy jemi të rrethuar nga njerëz që duan duan vetëm të dinë si ta bëjnë atë gjë dhe jo të dinë si ta kërkojnë. Pikërisht. Unë e ti jemi të rrethuar nga këta njerëz, por nuk mund të them, nuk mund të ekstrapolojmë vetëm nga ky grup i vogël që njohim gjithë shqiptarët. Nëse puna është që e gjete këtë, veten e veten e financove. Kur kalove në punë në profilin tënd? Se dhe kjo është e rëndësishme për atë që na dëgjojnë. Unë kam në profilin, shiko, në në këtë pjesën e gjuhës, në Studienkolleg në kur kam qenë tek të uja, domethënë, deri para semestrit të fundit që kam qenë atje, domethënë, punoja punë që nuk ishin lidhje fare, unë kam punuar në supermarket, kam punuar në Olympia Stadium, domethënë me këto eventet, kam punuar në çdo lloj evente të tjera. Pas po, dy punë domethënë. Ta paguajnë qeranë, por në fund ndihesh sikur po ecësh mbrapsht. Ndihesh në gjatë gjithë kohës se po ecësh mbrapsht, bile para se të filloja punë në profilin tim që ka qenë, siç e thash, tetor 19, kisha një, një vit e gjysmë që punoja bar chef në gastronomi, domethënë te Brauhaus Lemke, për të thënë, ajo që është mm. në Alexanderplatz aty. Ishte shumë mirë plako, se unë punoja dy ditë e gjysmë atje dhe merrja 1400 euro paushal. Më kupton, me me nga 6 orë pune. Paguar. Nuk të hyn punë është puna. E pra, e kupton, ishte po shiko se do ta marrësh, do ta kuptosh edhe që nga të mendin atëherë. Aq i ri, me aq pak ditë punë, është, e, shiko çfarë punë kam, punë sa marr unë këtu, për shembull, s'merr një avokat në Shqipëri. Apo. Jo. Në firmë në në një firmë ligjore. Mos harro që edhe qeranë kishe, qeranë kishe 250 euro, kështu që. Pikërisht, e kupton, po që prap ishte ishte ndjesia goxha e mirë, domethënë kur punoje për veten tënde, sidomos nga që ishte edhe fundjavë për shembull, nuk të prishte shumë punë për universitet. Pavarësisht në atë periudhë, ajo ndjenja për të mësuar ishte aq e vogël sa edhe kur edhe pse kishe kohë ndonjëherë s'vije fare, domethënë se ishte ajo ndjesia jashtëzakonisht shumë e keqe që ti do zgjohej në 6 të mëngjesit, do vije të shikoje dikë në orën 8 të mëngjesit që thjesht do lexonte ato foljet përpara atje, domethënë ato janë vrasëse pra, kurse ata edhe të gjithë atë dëshirën që ke ti për të mësuar diçka ta vrasin, E di, e di, e di. Dhe ai është një nga një nga mëkatet më të mëdha për atë staf pedagogjik që ka ai institut atje. Në te, në tetor, nëntor unë kam filluar punë në dy vitin 2019 që i bie 3 vite mbasi kisha filluar tamam këtu, jo 4 vite. Kam filluar uh, punë edhe Marr shkas nga eksperienca ime, domethënë që të them robit që në qoftë kudo që të jetë edhe në Shqipëri, se kjo ma mendja se edhe tani ka filluar që fillojnë studentët të punojnë edhe gjatë shkollës, po Në qoftë se ke ndonjë lloj dyshimi, në qoftë se ke ndonjë ngërç, domethënë në momentin e parë që të jepet mundësia për punë në profesion, filloj edhe viti i parë të jetë. Po pati punë profesion. Jo punë jashtë profesionit. Jo kamarier. Jo. Se kamarier do të vrasi. Do ta shkatërrojë jetën komplet. Po në qoftë se ti e ke mundësinë direkt të pastër të fillosh punë në profilin që je duke studiuar, në sekondën e parë. Për mendimin tim, mos po të rrëfej fare. Unë e di që unë e di që nuk kur isha unë në semestër të parë të universitetit, kush do më merrte në punë? Kam aplikuar një çik, po kush do më merrte në po, punë? Po është filtri, në gjithsesi edhe në edhe në Shqipëri edhe tani nuk do të marrin njeri po ti semestri i parë, po do të marrin te semestri i dytë, te i treti. Në mos te i katërti. Te i treti i marrin tash, po sidomos këtu për shembull. I treti, po, i treti. Aman, e kemi po keni shokët që janë në studenta inxhinieri ndërtimi këtu në Berlin. Thjesht kontaktoni Buçi Podcast, më duhen 4 veta që nesër, mundësisht. Puna, puna është këtu. Ja përmblodhe edhe ti tëndën, kemi pak a shumë të njëjtën gjë. Të dy e dalluam, të dy e dalluam në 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 kohën e duhur, që po të vazhdonim te universiteti, ose do ktheheshim në Shqipëri ose do e mbaronim me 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 4, domethënë me 5 me shqiptar. Nuk jam shumë dakord te plot te pjesa plako që mbaron. Unë mendoj që unë do kisha ngelur. Me një mundësi shumë të lartë do kisha ngelur, një mundësi shumë të ulët do e kisha kaluar me një notë thjesht kaluese. Po më merrej fryma tërësisht aty. Pikërisht, po të po them, unë nuk jam i bindur që ne kemi ë të marrim nga në në princip, nuk jam i bindur që ne kemi marrë me vendimin në kohën e duhur sepse kohën e duhur do ishte student kolegu. Pikërisht pra. Kohën e duhur do të ishte po pra, student kolegu plako, sa, sepse sa okay. thollëza, sa thollëza kishe ti nëpër shpatulla dhe mbas veshëve që thonin mos shko asnjëherë në Fachhochschule sepse o universitet o do jesh një qenie inferiore. Po më është propaganda plako, është propaganda që bëjnë universitetet, e kupton, është tip, e kupton, duan të mbajnë emrin, thonë që a mos ata janë vare leshta. Atë kisha dëgjuar. Po në fakt ti vetëm e kishe dëgjuar, ti nuk është se kishe takuar ndonjë rob që thoshte, e kupton. E di pse s'e kishe takuar, se gjithë ata që janë Fachhochschule, plako, gjithë ata janë në punë. Kupton, nuk ka nuk ka kohë njeri të merret me llafe që merren ata zdromsa që janë me semestër të 17. E pikërisht me semestrin e 14 të it's, it's very nice here, I like it. E di më Bleon, po aq na ishte thënë. Po po, jo, jo, unë po, po se ku muria, ata, po ku muria familja ime, ku muria familja ime. Edhe ata e kemi po e kemi vetë, atë do të aty dua të dilja pak. Familja ime ne... nuk mbështeste që unë të kaloja aty. Diskutohet ajo një, po përveç se asaj plako. Ti edhe vetë nga mentaliteti që ke nuk e ke pasur asnjë mentalitetin që të vesh te një shkollë që të të të, të çojë te diku, duhet të vesh gjithmonë te shkolla më e mirë. Po. E kupton? Kur ke ardhur në në, në Berlin ose kur kam ardhur ka qenë okay, Bleona sa kush është shkolla më e fortë në Berlin, TU Berlini. Aty. Ati me kokë, e kupton? Se ku po vete, se ça po bën, se ça të preta, ku di gjën aty, jepi vëlla, kështu dive in, e kupton? Ë, Një e dyta. Ti e di që ishte shkolla më e mirë, po ti nuk e di për çfarë ishte. E kupton? Kishte emër dini- në për ato renditjet që ti nuk i merrje vesh. Ke parasysh ato revistat e trasha me renditjet, dilte TU Berlini e treta e katërta, Aacheni gjithmonë i pari, sigurisht me Mynihun. Është mungesa e është edhe ignorancë, domethënë, ignorancë në kuptimin shoqëror, jo jo si fyre, domethënë, se ne kemi qenë pa shumë të painformuar, po kur kemi Unë nuk e ardhur. dija që ishte sistemi dual më blen. Mua më është thënë m- Ajo është akoma më mirë akoma. Po unë edhe këtë Unë që isha bëj e skandal, kam nuk, ndryshe. nuk e kisha iden fare që ekzistonte jashtë. Ne nuk dinim në Shqipëri, Mario, që mund të për shembull kishte bërë sa nivele gjuhë që të kishte marrë ca letra të paktën që kur të vije këtej e kupton mos të bëje të gjithë komplet gjë, e kupton. Se vërtet e thënë atë që parë që ok, është shumë e rëndësishme ta mësosh gjuhën në mënyrën e duhur sepse nuk mjafton ato dy Po orë. erdhe me gjysmake edhe e mëson duke e dëgjuar. Pikërisht. Dhe i E heq unë gjuhën e kam mësuar në supermarket, nuk e kam mësuar as te Euroazia, Unë ke as në Nordea, shkollë. E unë ke kupton? Nordea, ke Shef, restoranti peshkut e kam mësuar gjermanisht. Pikërisht, Nuk e po. kam mësuar në kurs gjuhë. Që shumica e robëve që janë që kanë prirë pragmatiste, domethënë që janë goxha praktik në në mënyrën e gjetuarit, nuk e mëson asnjëri në shkollë plak. Se çfarë do thosh? Do thosh të ditën hallo, ich bin Bleon, ich komme aus Albanien, ich möchte ein Kilo Apfel haben bitte. Është absurde plako. Mama mia në kilo. Shiko. Ë, puna është këtu. Këshilla e parë për të kaluar te këshilla tani. Këshilla e parë gjej një copë letre që nga Shqipëria që thotë që je B2. Një copë letre nga Goethe Instituti, se vetëm ai më duket njihet. Ore të kaloj një, një small rent të vogël në ç'është ky brez vëlla tani unë nuk e di se çfarë prirje ke pasur me gjuhës, po unë nuk unë nuk e marr vesh apo vjen brez tash nuk mëson asnjë lloj gjuhe plako. I Në kanë shumë Shqipëri, bezdi, po ç'u Nuk e di, vje Që kjo, po, po është kulturë e shtuar, më valla, unë nuk e marr vesh që është cool, s'është cool, nuk më intereson fare, valla, është gjë e mirë të dish një gjuhë, zgjidhe vetë ku dëgjon, bëj edhe rusisht po deshe. Po duhet të dijë robi një gjuhë tjetër valla. Ose të hap rrugë më zemër, po sa sa gjëra i ti mendon ndryshe vetëm nga e, di. pjesa që të rrej gjuha. Pa lexuar, Një nga- pa bërë asnjë gjë, vetëm nga që mendon në gjuhë të tjera. Një nga uh, një nga krenaritë e gruas time është që më m- më ka shtyrë mua të mësoj një gjuhë një gjuhë të huaj me e fillova 26 vjeç, domethënë. Sa vjeç tani ti? 32. jo. 20 26 vjeç, gruaja ime si hobi në çift, ishim akoma në pa martuar atëherë, tha do fillojmë një gjuhë të re tani bashkë. Ama mo, e thash. e, duke kështu, duke tërhequr këmbët zvarre, fillova, po tani ja adhuroj domethënë. Frëngjishte ishte gjuha në fjalë. A pa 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 pa. Strafullah, ju Nëse të hyn në se punë, duroj dot atë. të hyn në punë. E Dhe keq. njohuria, njohuria e italishtes, fal italianës e Kanale 5 na hyrë në, të hyn në punë që ta mësoshin çik më kollaj. Më kjo është sensi, kupton, pavarësisht se këto janë shaka, këto janë preferenca personale, e, pro, e, personale këto që të mund domethënë, po që mësojnë gjuhë robi ose nuk mund të dish vetëm anglisht të plak se bëhemi bëjnë si anglezët Po pastaj. më për të kaluar këtu, për të kaluar këtu, një një kuriozitet, ë, një fun fact për në kafe, domethënë, nëse dëgjon një shqiptar është, në kurset e gjuhës që bëja unë të Universiteti i Popullit, që në në Amerikë do ishte Community College, kursi ishte 30 euro për 10 javë. Po po, ishte nga këto Volkshochschule. Po. Aty ku bëhet dhe kursi i gjuhës më i lirë i mundshëm, domethënë në gjermanisht. A ishin plaka nga 80 vjeç. Që s'është se do aplikonin për ndonjë punë ato me frëngjishte. Mësojnë për qefin e tyre. Unë dua të mbaj trurin aktiv, thoshte. Luaj, luaj shah, luaj sudoku, dua të mësoj edhe një gjuhë, tha, se dua të jem dua dua ta stërvis trurin sa sa mundësi të kem. E ishte jashtëzakonshme. Pleq tan kur arrin 60 vjeç presin sa të vdesin. Që të ku kemi kone edhe atë merremi me S'ka kur shqiptar. ku kemi kone edhe atë merremi me skrejtur trurin ne. Po mirë, për të kaluar, për të kaluar prapë, se kaluam prapë në një tangentën tjetër, për ta marrë kështu të strukturuar se jemi inxhinier. Kemi kemi një shqiptar në këtë moment. Ngocë ose çun. Nuk ka rëndësi nga cili qytet. Marrim marrim shembullin nga më i thjeshti dhe kalojmë nga më i vështiri që ishin ne. Shembulli më i thjeshtë është ke një familjar të afërm në Gjermani dhe ke lek për të djegur. Po. Lek për të djegur bëhet fjalë 16.000 euro në vit që mund të t'japi mami dhe babi për një 5 vite. Me të brezin tash i plako edhe më shumë vetë, deri në 20 vjet. Qofse dikush në Shqipëri ka mundësi të japi kalamanet 20.000 euro në vit, këto këshillat nuk vlen për ty që të flasin. e je në easy mode, gjithandej. Mbyllë këtë, dëgjon një nga ato podcastet të tjera që janë për të qeshur. Seriozisht, je je duke luajtur me cheat codes, domethënë në Gjermani. Po, kështu që je free for all. Go for it. Apartamentin mund ta marrësh me 1000 euro qeran, edhe e gjen pa problem. Je për qef. Je Kursin e gjuhës e gjen si ta duash, të shtunat e dielat i ke të dhuruara nga familja. E kupton një zonë literally don't give a fuck. Në qoftë se ke një familjar këtu të ndihmon edhe për ato muajt e parë që ti flesh te kolltuku atyre derisa të gjesh një shtëpi, e ke komplet të zgjidhur. Në qoftë se familja të jep mbi 15000 euro në vit, e ke mendjen e ndarë, se ke 1000 euro në muaj për për veten tënde. Po. Kështu 15000 euro her 5 vite e zëm, se të duhet nga bachelori deri ke fundi masterit ose vetëm 3 vite të bachelorit, 15 herë 3. Ka lek familja të t'japë 45000 euro. Kjo është në rastin që di gjuhën. Nëse është në rastin që s'di gjuhën, 3 vite të shtyhet me aq vite sa duhet për të mësuar gjuhën, që është një. Kështu që Që nuk e sugjeroj që pse, kupton, pse ta 4 herë 15 shkon 4 herë 15 me 60000 euro, nëse është në gjendje të t'i japi familja. Edhe edhe ka, familja ime nuk i kishte ato. Familja ime nuk i kishte 60000 euro për mua. Kështu që nëse ke kaq ky podcast nuk vlen për ty, mund ta ndalosh këtu, domethënë po. ishte kënaqësi, subscribe dhe like. E ne kalojmë ke faza tjetër. Fa, pjesa tjetër është uh, njerëz që nuk u, u, u kujtuan në sekondë fundit për të ardhur në Gjermani, por familja nuk ka mjaftueshëm. 10.000 euro është minimalja me qira fjala për të gjithë. Ambasada gjermane ka vendosur ke 10.000 euro tani për vitin e parë. Duhet i kesh të bllokuara, bla bla bla. T'i shpjegojnë vetë ata kur të arrijë puna, thjesht rrotulloni në kokën tuaj 10.034 euro në këtë moment. Duhet i kesh të bllokuara t'i deklarosh. Kështu që kaq është minimumi i jetesës për një student konsiderohet me 10.034 euro, kështu që kur isha kur isha unë ishte 7.000 euro. 7800. Kur kam ardhur unë ka qenë 8100 e ca. Do rritet me inflacionin, sigurisht rritet kostoja e jetesës. Atëherë, iku kjo? Iku kjo, duhet të bësh gjuhën këtu, nuk e ke mësuar dot nga Shqipëria, për, për një arsye ose tjetrën. Nuk do të humbasësh kohë, do ta mësosh këtu me full time. Gjë që nëse ke ndarë mendjen sekondë fundit, ta këshilloj me gjithë zemër, këtu ka kuptim ta bësh. Zgjidh një qytet të lirë, që është afër një metropole. Ajo do ishte shumë optimale. Që kur të vi koha për të aplikuar për punë për shtëpi të tjera, mos kesh nevojë të marrësh trenin 6 orë për të shkuar bërë intervista. Po. Në këtë rast do ishte, nëse je nëse adhuron zonën e Nordrhein-Westfalen, që do ja këshilloja të gjithëve, sepse është një zonë jashtëzakonisht e larmishme, plus që ke Beneluxin afër, klima është e përshtatshme, uji ka sa të kënaqesh, tre aeroporte që të sjellin në Shqipëri kur të dojë qefi. Po. Kölni, Dortmund, ë uh... Oh, dy, Kölni dhe Dortmund. Köln Bonn edhe Dortmund. Mirë, se edhe po të ikësh deri në Frankfurt, nuk është se do vdesësh, apo. E, po të ikësh deri në Frankfurt, nuk. Nëse e gjete këtu, qera do i kesh të lira. Do të kesh parasysh ti si individ që po e dëgjon këtë, në momentin që vjen te kurs gjuhe nuk je as mish as peshk. Fakti që nuk je student, shumë konvikte nuk të hapin derën. Të hapin vetëm konvikte private që pranojnë kurse gjuhe ose uh, uh, formim profesional. Në momentin që je student atëherë të hapin. Domethënë fakti që je as mish as peshk, shumë gjëra nuk vlejnë për ty. Duhet i paguash po. dhe shumë gjëra full price. Që është fucking bullshit, domethënë. Më duket se do ndryshojnë, se janë disa disa senatorë që po flasin për këto, domethënë, po që ja ku je, ti ke konvikti ku isha dhe unë pjesë e konviktit tënd deri para ca kohësh, nuk pranonin kurs gjuhe. Jo. O je student, i është fucked up një moment, domethënë, po që haj. Po pra, kjo është e keqja. Domethënë ki parasysh që kursimi më i madh që mund t'i bësh familjes tënde është të mësosh gjermanishtën deri në B2 në Shqipëri. Është absolutisht kursimi më i madh që mund të. Po, se kur i futesh pastaj bën këto, nuk ka gjëra të tjera. Nuk ka nuk ka të hash bukë djath këtu për t'i kursyer lek mamit dhe babit. Kursimi më i madh është ta nisësh që atje. 3 vite ke shkollën e mesme, 3 vite bëj gjermanisht. Me nga 6 orë në javë nëse ke mundësi. Sa të keni, ore bëj disa, kupton, vetëm mos lekët që do harxhosh, lekët që do harxhosh me një mësues privat në Shqipëri ose një kurs gjuhe në Shqipëri, ë uh, nuk nuk i afrohen, nuk i afrohen as me 10% si do të të ikin prej Shalës këtu. Një një muaj kurs në Shqipëri plako është një drek. Një drek. Një drek. Kështu që duhet duhet ta kesh këtë parasysh. Ky është kursimi më i madh. Nëse a, jemi te pika që u kujtove në sekondë të fundit, nuk e ke gjermanishtën forcinë tënde, duhet të gjesh një qytet të lirë. Një qytet të lirë që të lë me vizën për të punuar. Sepse kursi i gjuhës është koha ideale për të punuar. Detyrat e shtëpisë janë jashtëzakonisht minimale. Garbage. Është shumë garbage. e thjeshtë, është shumë e thjeshtë domethënë. Nëse ë në po flasim për rob, nëse shiko, se është shumë e thjeshtë, po është shumë e thjeshtë vetëm nëse është granted që ti dëgjon gjatë kursit, ëh. Se nëse do rish në telefon gjatë kursit normalisht s'do kuptosh fare çfarë bën detyrat e shtëpisë. Po në qoftë se ti arrin ta kuptosh profesorin, domethënë, as atë robi që shpjegon, ty nuk të duhet të merresh me fare me ato, përveç se të bësh ato detyrat shpejt e shpejt. Detyrat, detyrat e shtëpisë janë. Ma do të jetë i vëmendshëm. Detyrat e shtëpisë janë gjysmë ore nëse ke mendjen në kurs. Kurset zakonisht janë maksimumi 6 orë. Qameti. Qameti. 4 është standardja. Kështu që 4 orë kurs e gjithë ditën, gjithë fundjavën për veten tënde. Në kohën tonë nuk ishte nuk ishin zmadhuar smartphone-at aq shumë, smartphone nuk ishte kur erdha unë. Kështu që gjëja më e thjeshtë fare pa gjermanishte që mund t'i bësh vetes tani është të hypësh një biçiklete që e blet për dorë për 100 euro, mos më pak. Spektakolare fare. Merr një çantë dhe shëtit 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 edhe jep i sjell njerëzve picat në shtëpi. Po pica o pizza hamburger ka filluar me groceries kështu. Në momentin po grocery. Në momentin që në momentin që ndihesh rehat me gjermanishtën, e zëm erdhe me zero gjermanishte. Kjo të hyn punë. Dhe me anglisht mund t'i thuash njerëzve 2 euro dua. Po. Në momentin që ndihesh më rehat, mund të kalosh në restorant nëse do, diku ku të për, për, përsërisësh gjermanishtën që ke mësuar. Kaq. Po. Bën sens. Kjo gjë bën sens. Je një vit, je një vit që fiton 450 euro në muaj, të paktën t'i heqësh familjes ë uh, kursin e gjuhës. Me që ti i përmendë këto pjesën me këto pjesën e biçikletave, domethënë ne s'kemi vajtur akoma aty, po do ta them se më ardhën se më para do Ëm këto punët që janë me biçikleta ose punët që janë me evente, janë disa si tip mini kartelash, mm -hmm. domethënë që zakonisht përqendrohen te studentët që i gjejnë punët që mund t'i zgjedhësh vetë, nuk të detyron njeri, nuk e sasi fikse. Thjesht i thonë që ok, kjo puna është, mua më pëlqen do edhe do shkoj. Ka shumë nga këto. Edhe I vë unë me link pasaj po, se mund të ketë rob që kanë ardhur tash, për shembull, ka jo Zenjob, pra jo Lagardère, jo vendos, Plus, jo kështu. I vendos linket poshtë edhe ti shihni vetë. Ideja është që këto janë jashtëzakonisht shumë të mira, sidomos për mendimin tim është shumë e rëndësishme që sidomos njerëzit që studiojnë gjëra të vështira, për shembull, në mjekësi, në juridik, në inxhinieri, për shembull, që semestrin e parë të dytë nëse ja arrin, mos merrem me asnjë gjë tjetër. Se ajo është pjesa ku ti do vësh këmbën, domethënë. Po e kalove shëndetshëm atë semestrin e parë, domethënë, ja unstoppable. Shive, puna, po e kuptoj, po puna është këtu për për t'ju kthyer, për t'ju kthyer financave. Nëse nëse vjen këtu me kurs gjuhe, detyra jote e parë është t'ia ulësh shpenzimet familjes. Po. Kështu që nëse je i dashuruar me Berlinin për cilën do arsye, unë do të këshilloja të shkosh në një fshat afër. Qyteti, qyteti më i hajrit afër që është i përballueshëm është Brandenburg City. Gjysmë ore me tren nga perëndimi i Berlinit. Jeton një shoku im aty, zakonisht i çoj macen kur ikim me pushime, shumë e thjeshtë për ta takuar aty. Gjysmë ore, 40 minuta maksimumi është regionale. Një një tren jo ekspres, do të thënë ka më ekspres se sa ai, po një tren interurban. Një tren interurban. E bën aty kursin e gjuhës, i gjen dhe shtëpitë shumë të lira. Dhe kur vjen koha për të aplikuar në Berlin, qyteti është jashtëzakonisht i bukur, ë? Ka shumë ujë, por nuk ka larmishmërinë e Berlinit asnjëherë. Nëse je për party për kështu duhet vish në Berlin me tren pastaj. Po, po çfarë u bë qameti se erdhi në Berlin me tren edhe i hy prap njëjti tren për të kthyer ke shtëpia jote gjysmë ore më larg. Po. Çka kemi bërë ne, që kemi jetuar në periferi të Berlinit për kursyer lek? Normalisht. Puna është që nuk student kurs gjuhe me financa të kufizuara nga mami e babi nuk e përballon dot Berlinin, të lutem mos e mendon këtë më në këtë aspekt. Tani jo, për gjithë secili që do vinë nga tani e tutje, as mos i shkojnë në mendje fare, do jetë budallik domethënë. Do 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 rrënoni familjen financiarisht. Qytet tjetër në zonën e Nordrhein-Westfalen do ishte Bochum dhe Duisburg. Bochum dhe Duisburg. Bochum është goxha sipër, domethënë se është qytet që ë i ka da, ka dalë pak nga trendi. Edhe po janë stabilizuar goxha çmimet atje, domethënë se është më shumë studentor, studentor dhe industrial është, se nuk është se ka ndonjë gjë shumë tjetër. Pjesa më e bukur tek ajo kjo zonë është ajo si i parë, domethënë që është çdo gjë shumë afër njëra tjetrës. Jashtëzakonisht afër. Jashtëzakonisht. Është Bochum, më vjen nga vjen nga Kasseli, edhe kësa kalon Kasseli, ke Bochum, Düsseldorf, Dortmund, Essen. I ke të gjitha, i po, ke të gjitha. Aty janë gjitha, Köln. Puna është nëse jeton te e lira dhe Düsseldorfin e ke gjysmë ore me tren larg. Pse do jetosh në Düsseldorf? Për çfarë do jetosh? Jeto si student, jeto jeto si gjynafqar kurs gjuhe aty. Po. Dhe pastaj kur të vi puna, hapi tjetër, domethënë, kur vi puna, pastaj hapi tjetër është kjo. E zëm, e zëm që uh, ti që po na dëgjon nuk je për të studiuar mjekësi. E zëm. E zëm, sepse vetëm ajo nuk e ka atë duale. Çdo gjë tjetër në Gjermani, çdo gjë tjetër në Gjermani ka një ka një mundësi për ta studiuar dual. Që ajo që thashë në fillim podcastit, një firmë të jep lek si bursë që ti mos bësh asgjë me fundjavët edhe me mbasditet e tua. Po disa e kanë dhe me punë, ë? Po prit, pa, ah. aty do dilja. Unë e kisha që kam vetëm 30 ditë pushimi në vit. Po. Dhe midis semestrave duhet të shkoj në zyrë dhe të bëj çdo gjë çdo gjë të vogël që ata kërkonin nga unë në atë moment. Pa mundësi për t'u ankuar. Nëse s'kishte asgjë, do shifja ekranin për 8 orë derisa ku dikush t'i binte derës e thoshte kam nevojë të ma bësh bukur këtë tabelën e Excelit, se vetëm aq më besonin në fillim. Është diçka. Është diçka. Ke ke futur këmbët në je je xhan në Është puna është që ka për inxhinieri mekanike, ka për informatikë, ka për elektronikë, ka për biznes, ka për të gjitha këtë. Përveç se gjëra si mjekësia, për ato nuk e ka. Aty po aty, po shiko. Aty duhet të punosh vetë mbas ditëve, pastaj vjen keq. Ë, edhe te kjo pjesa si mjekësia në fakt në fakt, Mario ka filluar që ka ca, apo? Janë këto që janë si Stiftung për shembull i, i që të japin lek Stiftung, po. Në qoftë se je i zot. Janë disa gjëra domethënë, po për degët për shembull siç jemi ne dy, domethënë është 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 nuk bën më sens apo burrë. Nuk nuk, nuk bën më sens kuptosh. Ti je budall domethënë të bësh një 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 shkollë të plotë tash. Edhe për këtë jam i bindur për çdo lloj profilizimi, dhe ata që duan të bëjnë kërkim, nuk ke ti pse fut veten tënde në të huqën, do të vazhdo, okay, bëj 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 masterin pastaj. Po ja, po prit, ja, ja këtu këtu doja dilja. Dikush mund të thotë po prit Mario, do të bëj master doktoraturën. Shumë mirë. Një tre shokë të mi nga ato 40 që ishin, vendosën që unë do kthehem në eh, research and development tani. E dinin shumë mirë që do i qeshnin. Njëri punonte ABB-ja, është firma kompetitive e Siemensit nga Zvicra, goxha e njohur në botën, po të hapësh uh, atë dollapin elektrik te shtëpia me siguresat, o nga Siemens, o nga ABB-ja mund të jetë. Ë uh, ai bëri masterin te TU Berlinit. E mbaroi, e mbaroi sistemin dual te ne me 1.7. E pa që po pritin çik që nga mirë, no? Ky meqë ra fjala e la TU Berlinin në semestër 2, unë e lash semestër 3. Po. Ishim pothuajse në të njëjtën klasë bashkë. Edhe ky tha ky me prindër të pasur tha kjo kjo këtu s'ja vlen çfarë është për mua. Mbaroi sistemin dual, u fut masterit, masterin e bëri për 3 semestra, tha e kisha më të vështirë se sa ata që e kishin bërë bachelorin në TU Berlin, pa pikë dyshimi, tha. Po u ula me një notë, kuj, kujt po i flasim. E mori ABB-ja direkt me vrap sepse kishte mbaruar një universitet uh, universitet të hajrit në Gjermani. Dhe tani po paguhet mbi 10000 franka zvicerianë, sepse janë po. dhe rrogat e larta. Normalisht, tjetër tjetër gjë. Nëse ky është ky është rast tjetër, puna është që mund ta kthesh veten në akademik, nuk të pengon asnjë njeri. Thjesht mos bëj gabimin ta bësh bachelorin duke punuar shtunë e diel nëpër restorante, nëpër nëpër zyra në profilin tënd, kur thjesht mund të gjesh një kompani sepse janë aq shumë, janë aq shumë fare për çdo lloj gjëje. Janë shumë, janë shumë. Edhe ne po marrim gjithmonë profile të të larta, është se mm, Po ke edhe për jo Kaufman, ke edhe për ke edhe për Kaufman. Pikërisht. Mm, edhe për këto gjërat e vogla, për shembull, ku dëgjon. Lidl-i më, Lidl-i jep duales studium. Normalisht. Edhe nga Lidl-i është supermarketi meqë ra fjala, të jep mundësinë të bësh duales studium se si të organizosh biznesin. Financier logjistike. Financier logjistik, po çfarë rëndësie ka? Merr bachelor në fund. Me bachelor në fund, po pro gjëja më e madhe që që është ajo që na i mungon kësaj këtyre shtresë po flasim ne, domethënë puna jonë shtresë e mesme ose mesme ulët apo ku dëgjon. Ose shtresë e ulët që ka ëndrra, domethënë se arrin, nëse ke qëllime. Ideja është që edhe në rastin e Lidl-it ti plak, jo vetëm që po paguhesh për të treja vitet, po je brenda me garanti, je i garantuar të të marrin punë kur mbaron atë. Po. Mund ta kesh, mund ta kesh te kontrata, uh, ekzistojnë kontrata, kunata ime e kishte të atillë, që 3 vite mbas shkollës duhet punosh te ne ose na detyrohesh X sasi lekësh nëse nuk punon te ne. Po. S'ka rëndësi. Ajo sasia lekëve ishte shumë e pakët, po gjithsesi. Kunata tha pse jo, unë kam qejf punoj. Po. Shumica e kanë nuk e kanë as fare këtë si kusht, domethënë. Shumica thjesht ta ofrojnë, është siç e ka Deutsche Bahn, për shembull, ëh, firma e trenave, e trenave, domethënë, që është më e madhja. Të mbarosh si në Europë, është të mbarosh si inxhinier aty, e ke e ke të garantuar që do të marrin punë, domethënë. E ke jetën e garantuar, jo vetëm. E ke jetën e garantuar se ata janë dhe me janë kështu me. Të mbrojtur nga ato sindikatat gjërat. Po, po, Atje po. po fute një herë. Po s'është puna, po mund t'i aplikosh do diturinë tënde gjithandej. Po. I ka me pushime unë në larg Europës, aty ishte Deutsche Bahn që ndërtonte trenat. I beson gjithë bota gjermanëve ndërtojnë trena është puna. Po di di se para 2-3 vitesh kam qenë unë në Greqi në Athina, Gjiropolis, domethënë të Deutsche Bahnit ishin ato pjesën që të kam thënë ato Spanja. 7 7 katën ato. Spanja trenat e shpejtësisë lartë gjermanëve ja blen. Je ça ka bërë Gjermani kjo. Puna është, puna është për gjithë dëgjuesit, nuk ka kuptim të aplikosh në një universitet normal. Puna është, puna është dikush ka të drejtë tani, nga ana tjetër e kompjuterit ose celularit të thotë po pritin që si do aplikoja nga Shqipëria më. E di gjuhën, po si do aplikoja nga Shqipëria. E keqja është këtyre është që gefühlt me ndjenjë 90% të këtyre fillojnë në shtator. Janë të pakta ato që fillojnë në shtator dhe në mars. Kështu që Dualet shumica ashtu jo, po. fillojnë shtator. Do më thënë që intervistat kanë filluar që në janar për atë. Do më thënë që që nga viti, që nga janari i vitit tretë, të Ismail Qemali po e marrim si shembull, duhet kesh filluar të aplikosh për në Gjermani. Ndryshe do bësh diçka tjetër këtu në Gjermani ndërkohë që aplikon. Po. Puna është si do vi unë. Me Wizz Airin do vish. Intervista mund të të vi shumë mirë të premten ose nëse je nëse je aq i komunikueshëm ti thuash ta paguajnë ata zakonisht, a, kështu që as mos e vrit mendjen për atë. Edhe nëse se paguajnë, Edhe nëse se paguajnë. Kolaterale është tani. Tani në Tereza nuk janë ata. Do të thënë edhe nëse si paguajnë nuk ka ndonjë problem, edhe Ndryshe mund ta bësh nga kompjuteri me Skype. Edhe në qoftë se do bësh intervista, gjithsesi mbaj Duhet vish- faturat që ke e I bën me taksat. E ke parasysh. Edhe në fund do kesh zënë pozicionin, në fund ditës ato se taksat thonë kështu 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 kam bërë intervista për të punë, edhe do të vinë lekët mbrapa, kështu që. Puna është që ke mundësi nga Shqipëria, fatmirësisht ekziston Wizz Air. Kur erdhëm unë e ti ishte minimumi 180 euro. Unë 200 sa. Unë un kam ardhur në Gjermani nga ajo koha ku ishte më e lirë ti blije biletat vajtje ardhje. Ashtu e kam blerë, më bleu vajtje ardhje dhe dogja kthimin. Uh, se sa ta blije teke, mua më jep edhe ushqim në avion atëherë. Po, Dhe 20 kilçja, 20 kilçja ishte e garantuar. e garantuar. Po pra, me ato 360 euro ka qenë bileta e parë që e mbaj mend si sot, unë edhe ishin e, tranzit nga Vjena, Tranzit nga Vjena. tranziti nga Vjena dhe ishin ato si për avion që të vinin të si një kështu piperika, një pjesë gjë ushqimi dhe një gjë për të pirë zakonisht. Po, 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 po. Puna, puna është që tani ke më shumë mundësi si, si shqiptar. Plus që dhe prindit në Shqipëri kanë zënë dhe pozita një çik më të se sa fillimet e viteve 2000, mbase familja ka dhe më shumë uh, si quhet si quhet disposable income në Shqip. Lek Ka për të ca lekë harxuar. më shumë domethënë për të Lek për të harxuar harxuar. ose për, për të hedhur për të investuar diku domethënë. Që një nga ato Audi të bukur të parkuara në blok, ajo është 4 vite financim një studenti shqiptar në Gjermani, ë? Po. Po, pa frikë fare. Pa frikë fare. Një Audi atje mund kushtoj 60000 euro i përdorur ose i ri? Në bazë se sa i bukur është, Nëse ka ndonjë prind domethënë që mendon të blej fëmijëve në një Audi, aq mjafton për këtë. aq mjafton për. Puna është që ë, për këto sisteme duale, nëse nuk lodhesh për të aplikuar që nga janari, mund të përfundosh duke humbur një vit. Atë një vit mund ta bësh dhe kur zgjuan nëse ke të nevojshme. Puna është që Atë një vit Ekziston. mund ta bësh edhe frima se nuk ka rëndësi gjë, por mund të jesh edhe një çik europian në burg. Do nuk ka nuk ka pse të vuaj Europë gjithmonë siç kemi vuajtur ne. Kupton, ti bëj gjesh gjesh ngjeshur gjërat, kupton. e, unë bëra vitin e fundit Harry Fulci, dikush mund të thotë, Pikërisht, e kupton. Ideja është që se sa do bëhet nuk ka problem, po ekzist, po, ekziston Thjesht, eh, mos mos ta lënë si ide domethënë. Ore, nëse Po ekziston një mënyrë. Okej, futet edhe tjetra, nuk thotë njeri. ekziston një mënyrë që të shkosh nga nga në festa e maturës në Korrik në dyer të shkollës në shtator. Ekziston. Mjafton vetëm ta kesh gjermanishtën e mirë. Po. Ka ka disa persona që kanë, por se mos të brezin pas eh, student kolegut tash. Puna është nuk ka arsye pse mos ta marrësh një vend në në dualet studio. E zëm që nuk e do këtë, do se s'bën universitetin ose asgjë tjetër, ose rash e vdiqa. Ose je për mjekësi. Mjekësia nuk ka duales, ose në qoftë se ka unë nuk e njoh. Do studiosh 6 vite, aty aty ke nevojë për ndihmë nga familja ose nga një, një nga një burim financash në Gjermani që mbështet studentët e jashtëm që ndryshohen këto nga viti në vit. Çfarë mund të them unë sot nuk vlen nesër. Ore ti plako të vjen një studim me mjekësi në Gjermani. Gruaja ime është goxha e kënaqur. Është jashtëzakonisht e kënaqur. Ore ti po them, po. Ti si individ domethënë, duket se E kam parë Kur është pak e stërgjatur kështu edhe shikon që nuk i kemi të njëjtat të njëjtat mundësi që kemi pasur ne. Nuk merr, nuk merr Në një nga gjërat, një nga gjërat që një nga gjërat që ka thënë gruaja kur mbaroi kur mbaroi mjekësinë ishte edhe mund të kisha aplikuar në në vendet baltike, ta kisha bërë në anglisht. Edhe nga aty të shifja se ku mund të lëvizja në vend tjetër. Ekzistojnë shkolla, ah. ekzistojnë shkolla në vendet baltike në anglisht si mënyrë për të shtyrë studentit të vinë aty. Gjermanisht është goxha frikë kur je në Shqipëri, plak. Është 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 jashtëzakonisht frikë. I shef ato fjalët e gjata, ato dy pika si. Po nuk do të haj, po. Po është e thjeshtë ta themi ne tani, po unë mbaj mend se sa i frikësuar isha në 2007, në 2007 kur e fillova. Në rregull, më ishte shiko, edhe për do do të parë që nga ana objektive kjo plak, edhe ta analizosh si gjë. Gjermanishtja të vetmin gjë të vështirë ka është kjo pjesa se si duket atë. Po ama plak me tre kohë foljesh mbaron punë komplet i plak. Nuk ke nevojë në jetën e përditshme. Edhe në edhe në shqip të duhen më shumë se tre kohë foljesh, e kupton? Pa të pasur. Pa ta pasur, le të kishim thënë, e kupton, janë ato. Na vjen natyrshëm, na do në gjermanisht do t'i mendojmë një çik. Uh, po tu me tre kohë mbarove. Mirë pra puna është puna është nëse e ke ndarë mendjen për universitet ose je me vërtet për uh, mjekësi, të duhet një burim tjetër financash sepse Jo, mbas një far, mbas një far pike kur arrin në universitet ekzistojnë punë për studentët. Për shembull, që në semestër të parë ose që në studin koleg, ah, s'ekziston, më fal. Që në semestër të parë mund të të marrin në, në punë për uh, laboret e gjumit. Ça janë këta? Janë uh, pacient, e di nga e di nga gruaja këtë që ka pasur shok që në fillim që punonin aty. Ë uh, ruan njerëzit që mund të vdesin në gjumë. Je duke lexuar, janë ca njerëz, janë ca njerëz që kanë nevojë për shumë përkujdesje, mund të mbyten ose diçka e tillë. Po pse duket kaq mazokiste kjo gjë? Plako, robi mund të vdesin në gjumë, çfarë të bëjmë? Të lëmë ca studenta aty t'i ruajnë ta. Që bën vaki, vdiq ai robi aty studentit në duar, ai e la në shkollë. Kanë vështirësi. Kanë vështirësi, kështu që ty të japin lek mbi 10 euro ora, që të rrish në një karige të rehatshëm te dhoma e këtij pacientit, vetëm duhet të rrish zgjuar gjithë natën. Kjo është i vetmi, kjo është i vetmi kusht. Po vaki të gjumë. E po tani. Prish punë. Mbas kësaj, mbas kësaj pastaj, mbas kësaj pastaj mund të kalosh punën në profilin tënd, se si siç po punon ti në një zyrë inxhinierie tani mund të punosh shumë mirë se një mjek në si ndihmës infermieri diku në një spital. Ekzistojnë ato punët, se në një mënyrë ose në tjetrën duhet të duhet të financohen dhe studentët e mjekësisë. Po, po puna po, po kaloi semestri i katërt punojnë ta, por si kam ata në Rostock edhe atë tjetrën në në Frankfurt, domethënë. Mbi semestrin e katërt je tërësisht i garantuar. Deri në po, po, semestrin e katërt do paguhen shumë më mirë, nuk diskutohet. Mund paguhesh nga nga 15 euro ora domethënë, edhe të dalin me dy ditë të dalin ato, një ditë e gjysmë biles. Por ka goxha dhune. Dhe më e vështira te mjekësia pastaj është që viti i fundit fare nuk je i paguar, por duhet të punosh uh, 8 orë në ditë të bësh ato rrotullimet. Kështu që për atë vitin e fundit, në qoftë se mami e babi s'kan lekë, duhet të marrësh një borxh nga banka. Edhe ta kthesh kur ta kthesh kur ashtu. Po që është shumë i sigurt si bësh, nuk është se do do e gjesh. E ke mbaruar atë pjesën e kualifikimit, thjesht pjesa e punës është edhe Borxhi duhet vetëm për të jetuar deri në momentin që do dalësh në punë, kur dalësh në punë pastaj e ke pothuajse të siguruar atë. E ke të siguruar. Po mirë, ça ça do thoje ti që harruam? Se morëm morëm atë që ka ka financë, ka 60000 euro të paktën. Po ata që harruam plako, jo që harruam, por në momentin që ti the që nëse të është fiksuar se s'bën në universitetin. Unë mendoj që në qoftë se ti si individ je i fiksuar me universitetin, për shembull nuk do duales, pra do të shkosh te Applied Sciences në qoftë se nuk ke ëndërr për shembull të zbulosh metoda të reja, ku dëgjon. Në qoftë se në qoftë se do të futesh research, kërkim, domethënë, kërkim shkencor në kuptimin e plotë të fjalës. Bëj master në universitet. E kupton, atëherë mund të kalosh atje, po Bachelorin bëhen në Bachelor do ta bësh në këto Universitetet e shkencave të zbatuara, si i bie. Pse Një pse do ta pse do ta ngucësh veten aq shumë domethënë që nga fillimi në një universitet teorik kur në fund titulli që do marrësh është i njëjtë, edhe në qoftë se do futesh për master, mbase do të duhet një notë më e lartë nëse vjen nga Këto shkencat e aplikuara, por nuk, por them, nuk do kesh dhe më të thjeshtë se do janë më të kuptueshme. Do të bëjë më shumë sens. O, o, overall gjërat domethënë janë ë, më të prekshme domethënë, më më të kuptueshme. E ça më duket e frikshme, ça më duket e frikshme është kjo. Studienkolleg-u ishte një urë e lezetshme për ne. Një urë e rehatshme për të kaluar nga nga bankat e shkollës mesme, ku me gjithë kuptimin e fjalës kemi qenë përkëdhelur nga nga stafi dhe të kalosh direkt pa Studienkolleg te TU Berlini, ti qofsh, domethënë do do të të bjeri tavanin kokë. A, a do të bjeri tavanin kokë. Po mendoj se nuk je i përgatitur asnjëherë mjaftueshëm për TU Berlin. Të paktën jo me me këtë lloj karakteri që kam unë. Unë të kaloja direkt nga nga bankat e Ari Fulcit në qershor në shtator ke bankat e TU Berlinit, mua do mbinte çatia në kokë. Nuk nuk do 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 kaloja në një ankth që nuk ta përshkruaj dot. Pa pasur atë Studienkolleg. Është komplet mënyrë tjetër, nuk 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 ja ke ide në Shqipëri, nuk ja ke ide. Fare, fare, fare. Ide, jo, jo vetëm ajo, Përgjegjja po është është ajo që po e që e cekëm pak fare në fillim plak, është dream killer plak. Të heqën gjithë, të heqën gjithë nevojën. Çdo gjë që ti ke menduar për shembull të për të thonë universitetet e para fare një ti je thjesht një dele në të gjithë atë stallën e madhe, ke parasysh atë vathin me me numra, ai është numri i matrikulës tënde. Po nuk i plas njeriu në. Edhe ti nuk je të njeh njeri fare se kush je se ça bën ose edhe po para atyre po të vdes ata thjesht të vazhdojnë të kalojnë, nuk i intereson njeriu se janë institucione të mëdha një, kjo nuk diskutohet. Po e dyta çdo lloj ndjesie ose çdo lloj pasioni që mund të kesh ti në fillimin tënd, domethënë, Ato të lëndët që bëjnë ata për të krehur nxënësit, për të hequr ata nxënësit që nuk e meritojnë, domethënë për të filtruar, ato do të të ta marrin inspirimin edhe shumicën e dëshirës që ke pasur do ta heqin. Do ta heqin. Do ta heqin se shumica e nxënësve kanë gjithmonë një kufi derisa të thonë që ore dale se unë jam futur për këtë filan, pse po bëj kaq shumë gjëra tjetër, kupton? Se pastaj gjysma që thonë, ok, dua Differentialgleichung edhe integral, in, integral ka gjithmonë, e kupton, po që. Në qoftë se ata më qafë paçin veten e tyre, pas. Mendoja, mendoja 100 herë si shqiptar se sa sa në gjendje të punosh vetë. Ato që doja unë Mario të të bëjmë çik më ndryshe nga të tjerat ishte se Për shumë profesione që janë në Shqipëri, për shembull, që këta që në Shqipëri bëjnë studime, këtu janë shkolla profesionale. Po. Edhe në qoftë se nuk je i sigurt për studime, domethënë, edhe ajo pjesa që the ti gjatë gjithë kohës, domethënë, duale studium, Nuk është i thjeshtë. Përkundrazi, duhet të kesh performanca do të jetë aty. Të jo, të ke kërkesë llogarie nga firma. Pikërisht, të ke nuk mund të ngelesh një semestër, nuk mund nuk mund të ngelesh. Nuk ka si këto të tjera që bëj mund të rish 17 semestra dhe del mjekra bëhesh me fëmijë s'ke mbaruar shkollën akoma, ashtu s'ka. Jo, duhet të japësh llogari. Prandaj ti paguhesh. Prandaj të paguan ai se do të jesh tamam, do të jesh saklem. Jo, ai të paguan që mbas 4 vitesh të jesh gati të punosh për ta. Pikërisht. Dhe 4 vite rresht ai të ka përgatitur 3, 4, varet se sa është programi. Uh, aq vite rresht ai të ka përgatitur dal nga dal që ditën e parë të punës ty mos të duan dhe 3 vite të tjera për ta marrë veten. Pikërisht. Se ka shumë profesione që Einarbeitungszeit, uh, si do ishte në shqip. Në shqip Einarbeitung është pjesa që fillon mësohesh me punën, që hyn që je komplet vetjak, je je komplet i pavarur nga njerëzit e tjerë për të kryer punën tënde ke firma e caktuar. Mund zgjasë edhe një vit, dy vite. Po, po. Mjekësi. A, është shumë shumë fatkeqësisht, është fatkeqësi shumë e madhe. Po pra, kompanitë me me sistemin dual ta japin atë mundësinë, Einarbeitungszeitin ta bëjnë gjatë atyre viteve, ditën e parë të punës ti je komplet i pavarur. Po. Që nuk ka të paguar ajo. Jo, jo, unë kisha më shumë te pjesa, domethënë te pjesa derivati ishte që në qoftë se ti nuk je i sigurt që do diçka që është me studim, që është inxhinieria apo jo. Futu në shkollë profesionale, nuk është si në Shqipëri që vete llumi. Shkollat profesionale këtu janë tipisht në kohë, ka ka jashtëzakonisht shumë lezet. Je i paguar një, pra që është nuk diskutohet fare. Për të gjetur punë më vonë, domethënë është jo e sigurt. Është. Po mund të bësh katër punë në jetën kohë, nuk thotë njeri gjë, se ka mungesë jashtëzakonisht shumë të madhe. Është dhe diferenca që jo çdo çdo kamarier është me bachelor këtu, ëh. Do të kesh parasysh dhe atë, ndryshe po. nga Shqipëria. Po. Ku kamarierët ose janë pa gjë ose janë me me shkollë profesionale për restorant ose hoteleri. Po, jo, e mbarove, e mbarove bachelorin, puna është që si emigrant, qëllimi yt është ta marrësh pasaportën sa më shpejt. Po, që ta flesh mendjen. Stresi i vizës nuk ka nuk ka të krahasuar kur ikën. Në asnjë gjë tjetër. Nuk ka të krahasuar. Unë do e filloj, unë do e filloj masterin, uh, unë si, personalisht do e filloj masterin tani në shtator. Mbas 4 vite e gjysmë punë. Pothuajse 5, më fal, 5 vite po. punë. 5 vite punë full time, tani do e filloj master. Puna është që na unë mbasi mbarova bachelorin, kalova me vrap të aplikimi për pasaportë. Te viza e përhershme dhe kalimi për, për aplikimi për pasaportë. Po. Momentin që ndava mendjen aty mund të mendoj për ëndrra tani që është master. Dhe masterin që do bëj tani është komplet ndryshe nga masteri që do doja të kisha bërë ditën e fundit të bachelorit. Ditën e fundit të bachelorit po i thoja vetes po sikur të bëj një master që të bëhem një inxhinier më i mirë. Tani që jam bërë inxhinier më i mirë pa masterin, po sikur të bëj një master që të bëhem uh, nga ana e biznesit një çik më mirë. Diçka më mirë. E pra po shiko, ku është pozitiviteti i madh? Të ndryshon. Ti e zgjedh tash se çfarë do të bësh. Tani e zgjedh, atëherë është e zgjedh. Thjesht do ta e ke vështirë po e bëjnë ta o se e vëre edhe te unë tani, bëj muhabet gjithmonë edhe në shkollë, domethënë në semestrin e fundit që jam unë ose te puna domethënë që do bësh master. Çfarë më? Këshilla më e mirë është, këshilla është më e mirë është mbaro bachelorin, merr pasaportën sa më shpejt, siguroj vetes rrënjët këtu dhe pastaj mendo për masterin. Dhe plus në qoftë se do vi ndonjëherë ai moment, domethënë unë nuk jam nuk jam i sigurt akoma nëse do vi pjesa tjetër sepse atë profil që ka deri para 6 muajsh nuk e dija do e bëja ndonjëherë dhe ja ku jam tani. Pikërisht, ato janë gjëra që ndryshojnë voletale domethënë, po unë po nga që kam profilin ndryshe, unë kualifikimet e kam më ndryshe, domethënë, që ka kushte që vjen aty të gjithë bashkë vjen aty aty te sa një master domethënë, po thjesht nuk quhet master domethënë. Si ke certifikate të, di, e di. të ndryshme domethënë, sepse ashtu është industria Unë nuk mund të Po e kuptoj, po pse ta groposësh veten në master? Kalo direkt te pasaporta. Po. S'ke sepse janë shumë harxhime njëra pas tjetrës apo jo. Nuk e kuptoj, nuk ka nuk bën sens domethënë. Se edhe shumë, shiko, fakti që ti të bë, të bësh master direkt mbas bachelorit, apo më vonë, nuk bën asnjë lloj ndryshimi. Bile do të kesh më mirë më vonë se të paktën do kesh ndonjë lek. Do kesh lek ke mundësi. Unë po e bëj part time, po të ki, i kam mundësitë financiare dhe për ta bërë full time. Të merrja pushim nga puna. Po, po do ishte do ishte vetvrasje e karrierës të bëja pushim nga puna. S'ka pse, nëse e bën për një vit e gjysmë, për një vit e gjysmë, unë duhet lodhem 2 orë mbas ditëve dhe një çik në fundjavë. Kjo është sakrifica që do bëj. Në vend që të merrja në vend që të merrja pushim total. Një vit e gjysmë dy vite në varësi. Më duket shumë okay. E bisedova me familjen time që përbëhet me një mace dhe një grua, ëh, dakord ishin. Mm. Isha në një pozicion me dy kalamaj dhe ishin çik më vështirë. Mirë, diskutohet se ke edhe më shumë detyra domethënë, por deri tani domethënë një vit e gjysmë plako është e përballueshme ama më domethënë, nëse ti e ke marrë me shumë qejf që unë e pashë që ti, që me shumë qejf domethënë ishte vërtet diçka që ishte nuk ishte bazike domethënë, ishte goxha interesante. kalonte, domethënë, i, i te kalonte këto bazat e një lloj masteri mekanik ose si ta them unë ty, gjenerik. Po mirë pra, ishte ishte ajo që mbas 4 vite pune pashë që njerëzit që vlerësohen më lart financiarisht te kompania ime nuk janë inxhinierët më të mirë. Inxhinierët më të mirë që vlerësohen te kompania ime janë ke kërkim zhvillimi. Njerëzit me të njëjtat aftësi si unë si inxhinier, që vlerësohen më mirë financiarisht janë ata me aftësi për uh, menaxhim. Kështu që më duhen disa copa letrash që t'i bind të tjerët që ja ku jam. Sepse është një profesion shumë i kërkuar, ne kemi folur disa herë bashkë, që domethënë shumica e të gjitha industrive e teknike, domethënë që është pozicion jashtëzakonisht shumë i kërkuar sepse mban përgjegjësi. Aftësi teknike kanë shumë. Sepse janë sidomos në inxhinierike, ose inxhinieria është gjë që mësohet. Ti mund të kesh lindur me pak talent që e kupton më thjesht nga të tjerët, por inxhinieria mësohet në qoftë se ti vë mjaftueshëm kohë. Menaxhimi? Menaxhimi është ajo pjesa domethënë që se shumë njerëzve duket e thjeshtë, ai është menaxher burra, është rehat, nuk bën asnjë gjë, kupton. Po që kur e provojmë pastaj vetë se çfarë është për menaxher ose çfarë lloj kualifikimi do të kesh. Sa që gjerman ka s'e marrin mendimin fare për shembull, s'dua djem thotë. Se din shumë mirë se çfarë do të thotë. Ajo mbajtja e përgjegjësisë është Po pra, këtu këtu u ndryshua. Kur e mbarova bachelorin, që se do bëja master, do e bëja, do e bëja për të bërë një inxhinier më i mirë. Po inxhinier më i mirë u bëra në punë. Dhe s'kishte diskutuar që ajo ishte shumë shumë më mirë se sa shkolla. E thonë por gjithë ata punë punëdhënësit e thonë, edhe te puna që isha përpara 10-15 veta kam takuar, aty gjithë ashtu e thoshin. Ai fa feti që më, vetëm mbaroje thoshte. Nuk ka rëndësi as nota. vetëm mbaroje. Meqë ra fjala ke nota. Nobody gives a fuck like qose zero. Je, qose je në shkollë mesme tani dhe po numron uh, po numron ato 9.1 apo 9.2. Po e streson veten dhe nuk e nuk po nuk po shijon ato vitet e fundit që të kanë ngelur me mamin e babin në shtëpi, se kur të vish këtu e shef se sa herë ke për t'i parë. Shijo më mirë ato kohën, shijo kohën me shoqërinë, le të dali 8.9 në vend të 9.2-shit. Ne. Në qoftë se nuk je duke konkurruar, në qoftë se nuk je duke konkurruar për mjekësi ose në Amerikë ose në një vend ku vlerësohet mesatarja, që në sisteme duale them drejtën nuk i plas shumë njeriu. Është Rëndësi ka të shkëlqesh në intervista. Pikërisht, do të kesh shumë karakter, do të jesh rob m- që të që të jetë të dallohesh nga masa. Intervista, shkëlqete intervista, mbarova. Intervistën e parë ke për ta ke për të qenë skandal. Nuk ka rëndësi sa mira mendon që je në Shqipëri. Ke intervista e parë ke për të qenë skandal, se askush në Shqipëri nuk bën dot intervista ose prova. Nuk mund t'i thuash mamit hajde bëjmë prova bashkë tani në gjermanisht. Është. Ke për qenë skandal, nuk ka rëndësi. Mos apliko ke gjëra që do ti që në fillim. Apliko ke tjerat, një herë praktiko me atë. Ke intervista 5 do jesh eh, do jesh legjend gati për të për, Edhe gati për të konsumoj, duhet edhe të konsumoni informacion shumë, ëh, se tani për to që flasim ne, plako ti e ke parë, e ke, e ke ngrënë vetë në kuriz, direkt, po. Qysh kam ngrënë unë edhe kur isha në shkollë, po tani ka video plako, tani vetëm futesh në YouTube, domethënë Oh, ne s'kishim asgjë. mo. Ne Qa s'kemi kishim? pasur asnjë gjë atëherë. Atëherë ishte kështu tafti bafti, thoshte i bëj bismillah në fillim edhe jepi. Po ja, mund të mund mund të them kaq. Intervistën, intervistën për masterin që u, u pranova e kisha të mërkurën. Sot është e diel. Për atë intervistë unë u përgatita 2 javë, duke bërë researchin mirë mirë, duke i kaluar pikat me gruan dhe me një shoqe gjermane bëra uh, bëra in, uh, a, intervista provë Mhm. intervista provë serioze, domethënë. Me shumë me shumë ë, me shumë rezistencë, nuk e kam qef shumë të dëgjoj zërin tim, domethënë. Podcasti me ty është një eksperiment që po Po. po, po më bën të ndihem më rehat. Nuk e kam shumë qef të marr feedbackun direkt, më mirë e marr të fshehur me email 3 ditë më vonë. Edhe kur kur po Po. të ndihmon, kur po të ndihmon shoqëria me intervistat, provë merr feedbackun direkt, e kupton se Po. ku e ke bërë gabimet. Është një çikë e vështirë për të dëgjuar, ajo, nëse nuk je mësuar. Ë, Plus që plus që mezi e merr dhe seriozisht atë, prandaj ki- prandaj kisha dhe unë rezistenca, më shtyn i bëra, po për për gjysmë ore intervistë unë jam përgatitur 2 javë. Dola shkëlqyer të intervista, Që vetë apo takon, u pranova. Nga mosha takon të ftosh dy fjalë më shumë për të pjesën e përgatitjes, domethënë. Tani ë, ne gjatë deri në këtë pjesë domethënë paraqitëm faktet se si janë që duhet edhe të jesh ë, pak i lirshëm si individ si që ti domethënë sepse nota nuk është aq shumë kriter sa s'ka qenë më përpara dhe kur Fare, të kalosh fare, nuk fare, është më shumë kriter. Por, por kjo nuk do të thotë që ti tani lëre çantën të poshtë bankës në shkollë domethënë edhe haj se do bëhet, s'ka gjë se s'ka rëndësi. Jo, nuk është ajo. Mm. Ideja është që thjesht mos ta djegësh veten. Po vazhdo atje sepse nuk ka kuptim ta djegësh veten. e Kupton? Do të jesh Se more 8 ose 9 në matematikë njësoj. E, pikërisht, është është njësoj, kështu që Për për 90% të degëve. për ne është mirë. Se ka degë që janë shumë të forta që kanë jashtëzakonisht shumë aplikantë, domethënë, normalisht ato do konkurrosh me të tjerët. Po ti si aplikant që po na dëgjon e di vetë se ku je. E ti si aplikant që na dëgjon për çfarë do do fillosh të konkurrosh me të tjerët, nëse ti je i jetur, nëse je si puna ime për shembull, për një vetëm për një- ata që kanë qef ndërtimin, ka minimumi 5 degë të ndryshme që mund të futesh ti, pa duke i bërë skip çdo lloj konkurrence tjetër. I del trajektori, domethënë, Mund të mund të them kaq. Një një familje e afërt e, gjermane, në cilët i takoj shpesh, a, mami e babi janë goxha mirë financiarisht, në puna shumë të mira, po flasim net worth, net worth me 6 shifra, si familje, katër kalamaj, ë, tre janë në universitet, një është akoma gati për shkollën e mesme, të tre i kanë çuar në duale studium. Dy kanë mbaruar, një është akoma brenda në duale studium. ma urdhë. Ja bëra, ja bëra pyetjen një herë, edhe tha, vetëm sepse kam lek nuk do të thotë që jam idiot. Mirë. e ka. Ë, do më thënë, 1000 euro në muaj, pastaj 1100 vitin e dytë, 1200 vitin e tretë, 1300 vitin e katërt. Ka qenë ata Siemens atëherë. Deutsche Bahn mund të t'japi 800-900, po aman, në fund Jo, në gjendin Deutsche Bahn i thonë 1250 tani. 1250, ja ku e ke. Edhe Nuk e vitin e di. tretë jemi Nuk e di. 1600 e ca. 1600 e ca plako është Llogarit- punëtor full time në kas. Llogaritë 12 12000 euro her 4 ose her 3. Një institucion po të fal 36000 euro vetëm që mos punosh të shtunë e diel dhe të lutem mbaroje në kohë. Nuk të kërkon as notat ti kesh të mira, vetëm Për të gjithë të interesuarit, po të futesh tash vetëm për të bërë check që ne po ja fusim kot apo jo, mund të futesh te Deutsche Bahn tash që që e përmendëm përpara për të çdo lloj inxhinierie, e fillon me 1100 deri 1200, e mbaron me 1600 deri 1800. E ke sipërmarrje në punë, domethënë që kur të mbarosh je i marrë e ke të garantuar, edhe në qoftë se ti e vendos të punosh për ata, domethënë ke edhe një bonus për, e, për prej 3500 eurosh, vetëm për të futur. Tani është Tani çfarë të them tash ti? Ore, Do kaq- edhe të japi edhe ndonjë nuse, pastaj ti japi edhe fëmijët edhe të thonë tani se unë se nuk e di se çfarë mund të kërkosh më. Ore vetëm duhet ka, nuk, nuk të mbajnë nuk të mbajnë as peng me notën. Fare. Ndryshe nga një bursë në Amerikë, që nëse nuk e mbajte notën të ikën bursa. Vetëm mos ngec atë. Mbaroje në kohë. Mbaroje në kohë. Një semestër edhe ta falin mbase. Ne, Mira bursa tani, ajo është gjë që e kanë Një- gjithë ata, e kanë e kanë si rast, domethënë okay, nëse Një semestër dhe ta Ndodh. falin nëse nëse i ke argumentat e saktë. po. Po. Sëmundje në familje, në një gjë të tillë, një semestër ta fal, vetëm mbaroje në kohë, nuk ka rëndësi nota. E vetmja pengesë për ty, për shive, deri në këtë moment që jam unë tani te kompania ime, unë kam bërë vetëm një intervistë në 2000, ë, një intervistë kur ë, kalova nga TU Berlini ke Siemens në 2013-ën. Kaq. Unë kam pothuajse 10 vite te kjo kompani, 9 bëj tani, me vetëm një intervistë. Kam kaluar kështu pastaj. O, ky është nga tanët, okay, po e marrim ne. Po. Kur kalova në pozicion tjetër, o, ky është i atij, okay, po e marrim ne. Se harron një gjë që edhe të ta që vinë fillim domethënë duket se është perëndi gjithmonë. Familjariteti, ndjenja e joti, imi, i yti është njësoj kudo, kupton, nuk Ë, nuk është vetëm Shqipëria. nuk Ai- është kupton, nuk kemi në që Shqip- vetëm ne të kemi njerëzit tanë, kupton. Dhe kompania vet, kompani pa fytyrë, domethënë, ka ka qejf të të ketë të, të vet. Ti e di se si punon kompania, ke një brand loyalty aty. Diskutohet. Diskutohet, ashtu është. Më thënë, fabula, mesazhi ku dëgjoni, konkluzioni i gjithë kësaj është domethënë që nëse keni rob që janë të interesuar për të ardhur, që kanë një dëshirë ose më shumë se sa një dëshirë, ma, nëse ke dëshirë ti mos e merr mundimin për mendimin tim, do të jetë qëllim. Pika Edhe të parë, flasim si drejtë, kupton? Do të jesh një çik do do ta duash një çik gjën, se të gjitha ato që thamë ne nuk vlen nëse ti vjen këtu vetëm se tha mami domethënë. Kupton? Është do e kesh më të vështirë, do e kesh shumë herë më të vështirë se sa çdo kush tjetër. pika parë është kursi lek familjes dhe mbaroje mbaroje kursin e gjuhës që në Shqipëri. Ose 80% të kursit gjuhës, të lutem mbaroje që në Shqipëri. Po. Momentin që vjen këtu mundohu të të mbash veten të angazhuar, të harxhosh sa më shumë pak kohë, të fillosh një punë të dytë e thamë ne në fillim për faktin që të përsërisësh atë gjuhën që ke mësuar, domethënë të fillosh të bësh më ë shumë eloquent që do Një të ndihmoj bicikletë. tek ë, Një bicikletë të dua. Pikërisht. Po edhe pjesa e së vitit së gjuhës do të mundoj, do të më ndihmoj për më vonë, pastaj siç e tham për intervista, për në shkollë, për të gjitha. Kur të jesh në shkollë je zotri burr. Apo jo. Se kur jesh në shkollë ti je në shkollë, do bësh ato dy ditë punë që kanë këta ose ku ti gjen një javë në një muaj. Shive, mos e mos e nënvlerëso fuqinë e të shtunës e të dielës. Ne vim nga një popull që mami e babi im kanë biznes privat. Ë, Shtunë e diel për ata nuk ekziston. Gjithë ditët e javës duken njësoj. I marrin pushimet vetëm kur e ndjejnë të nevojshme. Dy herë në Ja, muaj, po tre them herë në ashtu, muaj. po Nëse janë si puna ime, atë bicikletën që kishin përpara, mos e lë ti ashtu, mund ta mbash bicikletën edhe për sun diel, nuk thotë gjë njeri. Po, po, po. Është e lejuar. Të lejohet, domethënë Po, po. nëse je duke marrë 1200 euro nga nga firma e trenave në të lejohet të fitosh të 450 të tjera. Po. Dhe ja papritur je me 1700 euro si si 19 vjeçar. Nuk do dish se çfarë të bësh me aq lekë. Valla ini që sidomos nuk do të sidomos kur je rob që e menaxhon mirë lekun, vërtet nuk do të di çfarë të bësh me atë. Nëse si mësuar me të menaxhuar lekun, ato 1700 euro mund të ikin do- edhe shumë dua, shpejt. dua, dua të them vetëm që fuqia të shtunës e dielës për të përsëritur materialin në shkollës Është goxha si. nuk ka të krahasuar. Ose ose thjesht karikohesh me me aktivitete sociale. Po. Si që bëja unë më shumë, unë nuk e, shumë rrallë e kam përdorur edhe të dielën. Të die- E diela për për mua është kështu është useless, është dead day. domethënë. Nuk nuk bëj dot asnjë gjë të dielën. Dyqanet janë mbyllur a, për publikun, me E, që edhe gjëja që bëj unë domethënë që mundohem që shumicat e të shtunave të kisha produktive. Normalisht unë merresha për shkollën, merresha me ndonjë temë, ndonjë projekt që mund të kisha. Edhe çdo gjë që ishte e shkollës, asaj mundohesha ta mbyllja në javë. Gjatë javës për shembull, sa herë që kisha ndonjë modul ndonjë gjë, mundohesha gjithmonë që ora gjysmë orë, 40 minuta, një orë. Më shumë se dy orë nuk vjen asnjëherë. Edhe sa edhe ku dëgjon Edhe në efekte jem unë nuk arrij dot më shumë se dy orë. E kam aq që ka maksimum. Pastaj më duhet të pushim gjithmonë. Edhe ky modeli për për shembull më ka funksionuar më mirë më, me karikimin e vullnetit. Karikimin e vullnetit domethënë për javën. Kurse tani po ndryshon po. Nga që unë javë, siç e di ti, edhe nga puna edhe nga lëvizja të gjitha, i kam javën më të ngarkuar. Kështu që tash më duhet që të të pi të pi më shumë kafe gjatë javës pas pune, edhe të përdor fundjava domethënë. Këto janë gjëra që i shef njeriu me kohën, kupton, varet se si e ke të të zënë ditën. Po puna është që sistemi dual të jep mundësinë që jesh i pavarur. Të jesh komplet i pavarur nga mami e nga babi, dhe të jesh të të dhuron të shtunën e të dielën. Nuk e kanë shumë studentë. Nuk e kanë. Sa sa mund të thosh? Si që kanë pasur në në është dashur të punon. Që as për, për shkollën nuk mësoj dot, as karikim social nuk bëj dot. Mund t'ja mund t'ja thuash shumë mirë publikut. Pse pse zgjodhëm restorantet ne? Sepse janë të vetmet gjëra që janë të hapur të dielën. Pikërisht. Dhe vetëm me një ditë nuk i bëje dot 450 euro. Jo. Kështu që të duhej e diela. Çfarë është e hapur ditë diele? Vetëm restorantet. Vetëm restorantet janë të hapur ditë. Çdo gjë tjetër është e mbyllur, çdo lloj pune që mund të shkojë të në mendje është e mbyllur. Plus që në restorant mund të kishin një dy vakte të garantuara, kështu që i thoje vetes sa se po kursej edhe pak lek. Po në një peshk binte në tokë ndonjëherë. Ne kemi qenë një çik shumë striving ne tek ajo pjesa plaka që donim, e kupton, ishin goxha Po aty shkon mendja. Karikuar. Normalisht jo, jo, shumë gjë pozitive domethënë. Normalisht, pra sidomos për atë status që kemi pasur ne, shumë gjë pozitive, dhe nuk është siç e them, nuk kemi se ke lekë për djegur, domethënë. Dhe tjetër nivel ai. Ata tipat e kanë mbyllur podcastin si çfarë. Ata të tjerët po. Shiva, nuk është nuk është turp Se unë e ti, unë e ti do arrim uh, nivelin financiar të asaj pike, sa këta prindit hipotetik po, po, po. të fillimi podcastit me 60.000 euro të kursyera për kalamaj. Po. Në rregull, në rregull, s'është problemi tani, unë mendoj plako që edhe kur të arrish atë nivel ti do kesh edhe prapë një një qasje tjetër se nuk do bësh të njëjtën gjë. E kuptoj, e kuptoj, po puna është, puna është që nëse nuk e ke të nevojshme të punosh në një restorant që mban era pica, djath dhe peshk, Nuk është edhe do e bësh, po. Nuk nuk ka ndonjë, shiva, është është mirë që të shohësh se sa lodhje shkon në një 10 eurosh, që ishte 10 euro ora, minimalja në Gjermani tani më duket sa është. Po, aty do të. Është interesante të shohësh se sa duhet lodhesh një orë për atë 10 euroshin. Ose mund ta quash që është dhe shumë interesante që prindit e tu po të t'japin mundësinë që deri ditën që fillon në profesionin tënd, mbas semestrit 4 të tretë, kurdo që e ke kapur, të të kenë dhënë atë mundësinë që shkollën ta marrësh me vrull në fillim, pa patur mundësinë, uh, pa pasur nevojën të punosh shtunë e diel. Po e shikojmë nga pikëpamja e çunave, nëse për pak harrova harrova ta përmend. Nëse je femra, për shembull, në pak si të min me eksperiencat e robëve që kam pasur shumë afër, je shumë herë më i privilegjuar se sa një mashkull. pjesa e punëve. Se për shembull ti nuk mund të mbash dot as një fëmijë plako me ja, ja. 17 euro ora, ja, ja. nuk mund të nxjerrësh as macen apo qenin e dikujt, domethënë. Mund të flasim për au pair-ët, no. mund të flasim për au pair-ët. Ë, kështu. Në vend që të vish për kurrë. Gocat që punojnë në biblioteka në për swimming pool për shembull. Ja, për si mashkull nuk ke shanse të futesh në ato. Puna, puna është që është barazia gjinore Jordan Peterson. Normalisht. Që punët si ata që punojnë kanalet nuk janë femra. Asnjëherë. 99.9% të kohës nuk janë femra. Kështu që në qoftë se jeni goca dhe keni, domethënë doni të bëni më diçka më shumë, domethënë për veten tuaj. Tani të tani të mbash një fëmijë nuk është të bësh dot diçka më shumë nga ana profesionale, domethënë, po që të ndihmon ty të Edhe në qoftë se ti je mirë me me aq lekë që do të nxjerrë kjo shkolla duale, domethënë, të ndihmon ku të hash një drekë në Pragë valla. Se do robja që do dalin, apo jo? Një herë në vit. Mbaj dy herë. Një herë në vit. Mbaj mbaj 3-4 ditë një fëmijë gjerman, në 3-4 orë, edhe ja ku i ke lekë për të vajtur 8 ditë në Pragë. Jemi dakord? Po po. Uh, me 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 autobus 4 orë mund të shkosh me 15 euro deri në Pragë. Një natë hoteli është 30 euro, 3 de drek darkë të mira për 2 ditë nuk e kalon 100 se Praga është gjysma e Berlinit për çmime. Je e ke Po që gjithsesi, domethënë ideja ishte se gjatë gjithë kohës funksionojmë me fokusohemi te restorante, firma, gjëra, domethënë nuk është nevoja. Gjëra mashkullore, por që nuk është nevoja. Nuk është nevoja. Unë ia ngula sytë restoranteve për të vetmen arsye sepse më duhej një punë ditë diele. Pikë, si nuk shumë, si shumë persona. Nuk e zgjidhja dot me të premte dhe të shtunë, sepse premte mbaronte studion kolegu në orën 4, nuk kisha ku të shkoja. Restorant të shtunë të diel, punoja nga dy herë nga 8 orë, se rroga minimale në kohën time ishte 8 euro. Në ato 8 orë që punoja haja, haja aty falas, ndonjëherë binte një copë peshku në tokë dhe e gjente rrugën deri ke çanta ime, kështu që kisha dhe darkën siguruar në shtëpi. Po. Kështu që nga ana financiare i thoja vetes, ok, të shtunë të diel po punoj për 8 orë këtu, po i kam hequr vetes 6 vakte. Po shpenzime 6 vakte sa i bie, sa ka në atë kohë sa ka qenë 20 euro. Pak rëndësi ka, i kam hequr vetes 6 vakte, nuk kam nevojë të haj të shtunë të diel. Ishte ky mendimi pragmatik, hë se nesër do gjej punën në profesionin tim. Do të pragmatizmi duket duket që në thelb, domethënë që është shumë gjë pozitive, pavarësisht se janë gjëra të vogla ato që të bëjnë për të qeshur kur kur kujton prapë. Po më po. Po në fakt si individ, domethënë, Aty dallohen rob domethënë që janë strajnë, ata thashë jam vari lesh tani unë po punoj te restorante, të ikna në një doner pastaj, domethënë. Ata janë tjetër tipa pastaj. Më kushtoi, më kushtoi pragmatizëm. Më kushtoi, më kushtoi një çik mua, nga ana nga ana sociale më kushtoi, sepse s'kisha nerva më për të takuar njeri mbas tetë orësh. Sepse duhet mësohesh. Më kushtoi nga ana sociale sepse humba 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 pak nga eksperiencat që mund të kisha ndarë me shokët e mi, disa disa të tillë që i kishin uh, 1000 euro në muaj të garantuar nga mami e nga babi. Po nuk diskutohet, po prandaj ti je këtu tani dhe po i thoj robëve merrni këtë dualesin që në fillim që mos, që mos e detyroni të të, të humbni të njëjtat gjëra që kam unë, apo jo? Po, po puna puna është që në Shqipëri, në Shqipëri të thonë mos u bëj me shqiptarët kur shkon jashtë shtetit. Dhe në shumë aspekte kanë të drejtë sepse mohon e, e e privon veten nga zhvillimi i gjuhës. Por nga ana tjetër, nga aspekt, vetëm nga ai aspekt, po. nga ai aspekt. Po nga ana tjetër nuk të zë muhabeti asnjëherë me njeri tjetër. Edhe nuk edhe kjo nuk ka asnjë gjë negative, edhe pjesa është e përveç se faktin e gjuhës, unë nuk, nuk e shikoj të arsyeshme të fillosh të mendosh që o do rri me këtë do rri me atë. Nëse ti s'ke aftësi sociale ta zgjidhësh robin tash, nuk ta ka fajin ai se është shqiptar, turk, arab apo i bardhë i zi. Tani tani që po flasim në 2022-shën ka aq shumë shqiptar këtu sa mund t'i krijosh shoqëritë njësoj ë njësoj si të ishin në Shqipëri. Nuk të pëlqen njëri me 10 takimet e para ke tjetrin. Në 2009-ën kur isha unë ishin 10 veta gjithsej këtu. Mirësi, mos harro nga tjetër, ndaj më mirë, më mirë më mirë është një shqiptar tash plako se sa të bëhesh shok me një arab e një turk, ta flasësh gjermanishtën pastaj sikur shet bar te cepi rrugës. E di. Është dhe ajo e keqja tjetër pastaj. E di, kam e kam vënë re atë. I kam vënë re atë nga nga ca të huaj të tjerë. Puna është që unë humba nga eksperiencat sociale me shokët shqiptarë sepse nuk kisha mundësi të merrja pjesë në aq shumë piknike sa doja. Se të gjithë ne shumë na është dashur të punonim. Na shumë parti, kështu që cilido që po na dëgjon, mendoj që ka një mundësi tjetër. E vetmja pengesë është intervista. Dhe aty nuk të ndihmon dot njeri tjetër vetëm se eksperienca e krijuar me intervista të tjera. Po, jo, Dhe shumë shumë përgatitje, përgatitje, përgatitje tash. Shumë shumë video YouTube. Shumë shumë video YouTube. Falas nuk ka asnjë gjë, do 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 të ecësh çik vet. Ama e di që po kalova në intervistë që i more, vetmja gjë që që vetmi detyrim që ke është ta mbarosh notën. Kaq. As e more notë sot e more notë nesër, jo po ça notë more, ça sot e s'more, a u ju. S'ke nevojë, s'ke nevojë t'i kalosh provimet dhe me të parën, e kalon me vjeshtën. Po pra po, i kalon me vjeshtën një plus do kesh Nuk do jesh më si stall dele që kemi qenë, do jeni qysh ti 20-25 veta, do i njohësh të gjithë, të gjithë. Disa do i njohin profesorët, profesorët do ju njohin juve. Do keni një problem, do veni 25 në orë, zotëri ne kemi këtë nuk e kuptojmë. Lon mua më ka shpëtuar kokën. Mua më ka shpëtuar kokën grupi i vogël i i mësimit. Por unë nuk e kisha njëjtën, unë s'isha duale, thjesht isha në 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 do të aplikuara, domethënë, edhe për të vetmin fakt që ishte komunikimi më i mirë ndaj nxënësve, që ishin më pak nxënës, domethënë, mua vetëm ai fakt më shpëtoi plako, vetëm ajo mundësia që kisha unë për të për të për ta prekur një profesor, domethënë, për t'i bërë një pyetje të drejtë për drejtë, domethënë. Po janë perëndi të paprekshme në universitet ata. Po do të rriun, unë ndryshon unë kalova direkt tre nota apo, që që me që me provimet e para. Po mirë, mund të ta them kaq. Unë unë mbarova, domethënë TU Berlinin, ose do kisha ngelur ose do e kisha mbaruar me 4.0 minimale. Nuk besoj që do e kisha do e kisha marrë në një notë me një tresh përpara ose 3.7 maksimum, nëse do isha shtrënguar mirë. Po. Universitetin e Shkencave të Aplikuara unë e mbarova me 2.4. Mbarova inxhinieri elektronike me 2.4. Po. Për referenca për shqiptarët, pesa është ngelëse, katra në Shqipëri, njëshi në Gjermani është dhjeta. Po. Unë mbarova me 2.4. 2.4 nuk e di se si ta përkthej çfarë rëndësie. Po unë deri tani me me këto që s'kam mbyllur jam diku te 2.7. Po pra, shife, shife diferencën, shife diferencën që bën grupi i vogël i, i, i shokëve për të mësuar. Shokëve i shoqeve Thjesht ndjenja e familiaritetit. Ore plako është ambient i ngrohtë Mario, ato po ndoshta shumë i ngrohtë, shumë i ngrohtë. Ti mos harro, unë kur kam ndryshuar unë nuk kam jam brezi i Covidit plako. U. Unë është hera e parë këtë semestër që po bëj në shkollë, kupton? Ti brezi i Covidit. Po mua më ka ndihmuar shumë pjesa që ata merrin telefona plako, i dërgoja mesazhe atyre në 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 8 e gjysmë dërgoja mesazh, unë në 9 merrin telefona i po e mora emailin në 10 ta dërgonte. Atë që doje ti. Në universitet. Profesori dhe të uja edhe në edhe në mëngjes ja çosh, edhe vetë ja çosh me me me, me bashkë me një çokollatë zyra edhe nuk ta sheh fare. E kupton, e kupton të kesh ardhur, kesh ardhur nga Shqipëria në brez Covidi këtu në Berlin se ça të mësoje nga shtëpia? Po po po. po. Pa asnjë njeri për të ndihmuar, pa asnjë grup për mësimin. Keq më keq plak. Keq më keq. Nuk e nuk e imagjinoj dot. Thjesht, uh, thjesht më vjen më vjen shumë keq që Berlini është Berlini është bërë kaq kaq i shtrenjtë sa duhet të përfundosh në periferi, si në mm, Brandenburg. Po, edhe do të ta theksoja që më para. Fokusohen te qytetet e vogla, por nuk ka arsye tani, apo se do dalësh në punë, zgjidhe, pa kur të dalësh në, në punë do të kesh mundësinë Shumica e profesioneve do kesh mundësinë të përballosh çdo lloj qyteti që do ti. Në qoftë se do të jetosh po, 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 po. A, Mynih, Mynih mund të kesh një çik vështirësi në Mynih, po. Ne ne, ku po tash Mynih, po kupton. Ke mundësi çik mainstream Mynih, po çfarë do vesh? Ke mundësi ta postosh në këtë moment që themi tani, i për i bëra bookmark këtu. Në këtë moment që themi tani, ke mundësi ta postosh atë fotografinë time? Po. Ë që të çova për radhën e aplikimeve ke ajo shtëpi aty në fund të rrugës? Po. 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 Lëre atë për një 10 sekonda aty që njerëzit ta kuptojnë se si është radha. Radha radha këtu për dëgjuesit ishte 50 njerëz për të parë një apartament me qera, jo për ta blerë. Vetëm për një me qera. Që do konkurrosh, do konkurrosh me këto arsye. Duhet shkuar. Shife, po të vija prap nga fillimi, nuk do isha larguar asnjëherë nga Nordrhein-Westfalen. Ajo zona është e shkëlqyer, afërsia e qyteteve të mëdha me njëra tjetrën është fantastike fare. Fakti, po, po. ça më pengon mua nga Berlini? Ça më pengon mua nga Berlini është që nuk ka asgjë afër. Berlini s'ka asnjë gjë afër. Kjo është një gjë Branden, mos ja thuaj gjermanëve këtë se i ngelet hatri se Brandenburgu thotë është shumë i bukur, ka gjithë ato liqene. Po, po. Potsdami është super metropol. Puna është që këtu ke Leipzig edhe Dresden, po mbasi i ke parë një herë ta shpifin. Se është Dresden një bro. Berlini, ah, Berlini është i shkëlqyer. Dy foto ik në shtëpi, Leipzig ik pi një kafe ik në shtëpi. Berlini, Berlini, Berlini është i shkëlqyer si qytet, po nuk ka asgjë afër. Nuk ka asgjë afër. Puna është që nëse nëse krijon familjen mbas edukimit profesional në Düsseldorf, ke 2 orë larg Francën, 2 orë larg Belgjikën, 2 orë larg Hollandën, shtete me një standard jetese të jashtëzakonshëm, ky i fundit paktën. Mund të hash javën e parë të korrikut, ha shkon në Hollandë, po. javën e tretë shkon me familjen në Francë, han një drekë të jashtëzakonshme ke zona e Alsasit, verën më të mirë që ekziston. Je i privilegjuar nga çdo anë. Lëre pastaj që aeroportet që të lidhin me pjesën tjetër të botës dhe të Shqipërisë fatmirësisht nga 2020 e mbrapa, i ke te dera e shtëpisë. Unë s'do kisha ardhur më në Berlin. Por nuk e ndroj dot aq kollaj, kam vënë rrënjët. Edhe edhe atje domethënë është pak po është ngritur goxha dhe atje niveli i jetës. Ideja është domethënë që edhe fshati jetë kur jetë, është gjë e vogël, o burrë se 3 vite jetë të paktën do ta kesh, do kursesh shumë lek që në momentin e parë që ti të mbarosh do fillosh punën. Nuk është ai shumë lek neto në fund, domethënë që ato që të bën një diferencë më. Këtu, këtu dua unë të vetë tash, do marr një super shtëpi se kështu dua të jetoj. Po për prandaj është ajo këshilla, rri afër qytetit që ke ndërmend më vonë. Po. Me Berlinin rri afër me Brandenburgun. Rri afër me Brandenburg City, jo Brandenburg fshatra. Po. Wildau është një uh, universitet i shkencave të aplikuara në jug lindje të Berlinit, në qoftë se e di. Po. Dhe aty mund të jetosh jashtëzakonisht lirë. Dhe me shumë mundësi ka shkolla duale, ka shkolla duale që ta bëjnë në Wildau. Po. Brandenburg City e di shumë mirë që e ka me Siemens një gjë duale për automatizimin e godinave. Ka dhe me shumë të tjera ata për pjesën e financave, se di. Brandenburg City është është jashtëzakonisht cheap. Dhe kur të vi koha që mbarove shkollën dhe do të vish në Berlin, intervistat i ke po. gjysmë ore larg me tren. Po. Urdhëro. Po sasia e lekëve që do kesh kursyer duke jetuar në Brandenburg, do të çfarë do qefi është e paparë. Do kesh më stres jo, më duhen kaq sa për start, më duhen kaq për këtë, më duhen kaq për atë. Jo, aty do i kesh çdo gjë. Bam bam bam. Mund ta mund ta mbarosh, mund ta mbarosh dhe me një 10000 euro të ruajtur anash 3 vjeçar. Po. Në shef se ça të bën ai 10000 euro, që nisi jetën ku të duash. Dhe dhe dhe, të shtëpisë i ke rënë zero në kokë. Ata meanwhile janë të gjitha ato lekët që kishin për shembull, mund t'i shpenzojnë për diçka tjetër, për një fëmijë tjetër që mund të jetë në familje, për gjë për një vëlla, për një motër ose për problemet e tyre. T'i ruajnë. Se ata, a thon, prindit tanë meritojnë t'i ruajnë çdo lek që kanë ruajtur për ne, t'i meritojnë t'i ruajnë për pleqërinë, se nuk i dihet se çfarë këmbe thyet kur shkon 70 vjeç, se ke nevojë të shkosh te një doktor që ta bëjë mirë. Diskutohet. Dhe ça mbetet mbasi të vdesin, ata le të na japin neve. Po të na japin para kohe dhe të përfundojnë duke ngrënë bukë e djathë për vete, vetëm që vetëm se ne nuk donim të jetonim në një fshat. Kjo bëhet jo, fjalë për prindit. Diçka që duhet të ndryshojë, domethënë edhe duke bazuar nga ne si brez, domethënë sepse duhet të bëhemi ne deri në një farë pike A, deri diku të pavarur, se nuk mund të jesh jashtëzakonisht i pavarur. Jo. Që edhe ata thonë që ok, që vërtet djali apo vajza nuk i duhen aq shumë lekë. Ata sa dua që thosh me llafe ti po nuk të erdhën të të vizitojnë një vetë të shikojnë vetë, domethënë gjithmonë merak do jenë, ti e di këtë gjë. Bile edhe kur vijnë prap merak janë domethënë se si mbushet. Ne mund ta themi kaq. E ke bërë ndonjë llogarinë se sa i ke kushtuar mamit e babit, se dikush që po na dëgjon mund mund ta ta di ta bëjë muhabet në tavolinë me me prindit. Unë i kam kushtuar në kokë 20000 euro të shtëpisë time, 21 mbase. Fatkeqësisht 16 prej këtyre kanë qenë vitin e parë të kursit gjuhës që nuk punoja dot. Më duheshin 8000 euro për të jetuar dhe 8000 euro që ishte kursi i gjuhës intensiv 4 orë në 5 orë në ditë. Po e për ti. Düsseldorf. 300 330 euro ishte kursi i gjuhës. Po pse 8000 euro bëj? Jo, nuk shkojnë 8000 euro. Fal, fal, fal. Kam harxhuar më pak. Uh, 21000 euro në total, por shumica kallëpi është harxhuar vitin e parë që nuk punoja dot. Pikërisht. E, unë e kam pak më shumë se ty përveç në faktin që unë e kam bërë te Eurasi. Eurasi kishte allën gjithë ë kursi i gjuhës në diku te 7400. Gruaja ime ka qenë nga Eurasi, e di. Fiks. Një, ajo një, e dyta shtëpia herë të para, do paguaj që në fillim kur gjitha shtëpiat kur kam ardhur unë ishin akoma me 180 230 euro, unë paguaj 500. Po sigurisht. E kupton? Po sepse edhe duan të marrin edhe pjesën e tyre. Bleon, po sa sa mundësi kishe nga Berati të gjeje një shtëpi me qira ti në Berlin? Zero. Po po mos ta siguronte dikush tjetër për ty. Sigurisht. Prandaj më them është ai që tha, e përmenda që në fillim fare që tingëllon ndonjëherë keq, domethënë po është ignorant ta vret. Po. Do të jesh i informuar. Nuk ka problem, mund të futesh në sajte. Edhe anglisht të kërkosh, sidomos për qytetet e mëdha që janë Berlin, Düsseldorf, Frankfurt, dalin gjitha dalin. Apartamente smart. Po ekzistojnë tani Airbnb më të rrish. Dy muaj të rrish në Airbnb. Kurset e gjuhës janë shumë sh, për, janë shumë shfrytëzues nga kjo anë. Po. Sepse je komplet ignorant nga Shqipëria. Unë në apartamentin tim apartamentin tim në Düsseldorf dhomën te vila një familje e kisha 400 euro. Qëndrova një muaj aty dhe që ditën e parë fillova të kërkoja apartament për vete dhe e gjeta me 275. Dhe atë kam qëndruar 11 muaj në Düsseldorf me 275 euro. Po kjo ishte pra, fakti që unë nuk fakti që unë nuk bëra research mjaftueshëm për ta parë që në Düsseldorf nuk punoja dot për kurs gjuhe, mora komplet për mirëqenë që të lejohet. Aty penalizova të shtëpisë time, unë që shkoi kostoja deri në 21000 euro. Po. Është diçka që jam e penduar fatkeqësisht, por nuk kam çfarë të bëj. Më jam përpjekur ta bëj më mirë nga ana tjetër. Tani është universiteti funksionon si një dhe i gjithë plako, kështu që ti e hëngre, ta tjerët po e dëgjojnë, do bëjnë më mirë se sa që. E pra, puna është puna është për një muhabet, për një muhabet me familjen në tavolinë. Je 14 vjeç, i thua dua të iki jashtë shtetit. Unë mendoj, të dashur prindër, a i kemi 20000 euro për mua? I kemi apo jo? Që ta di. Ta di ta mësoj këtu gjermanishtën apo ka mundësi ta mësoj atje? Unë mendoj, më thënë vërtet mendoj, që në qoftë se i bëjnë gjërat kështu që shpoj për shkuarin në tani, domethënë, pak se sa e se ja po, del po, pak se sa e Po sigurisht që ja del. Kaq është maksimumi im. Dhe eksperiencën time e dëgjuat para një ore. 12, 13, 14 mijë euro, domethënë, edhe këto 14 nuk është do do duhen thjesht sepse do duhen si garanci domethënë. Po nuk është se ke për të prishur ndonjëherë, fare. Heqja e studien kolegu të bën goxha punë. Të bën goxha punë, ti thjesht do duan ato 10000 euro të ngrira në fillim sa të marrësh vizën, pastaj ti mund t'i heqësh direkt nga funksioni ato se ti do jesh në duales, domethënë. do Nëse merr duales direkt ato 10000 euro t'ia jep babit çik nga një çik dhe Je mamit. kështu, i gjatë gjithë kohës domethënë me jek e jek. Po, po. Minimumi jek e jek, e, se mund po ti dish që është gjë shumë e rëndësishme, të menaxhosh lekun do të plus gjithmonë në fund muajit. Pa 200 euro plus të dalësh fund muajit. Pikërisht. Është është një kënaqësi e jashtëzakonshme. Viti i parë ishte ishte jashtëzakonisht stresues. Uh, po numëroja çdo qindark sepse isha çdo çdo ditë në minus, ishte pamundur të grumbulloja lek mjaftueshëm. Se s'më lije punoja. Ishte Do të thënë kur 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 e kujtoj atë kohën ishte pak e keqe, po puna është këtë podcastin e kemi kryer. Unë s'k- të kisha këtë informacion tani para 13 vitesh që kam ardhur në Gjermani, pale ku do isha sot. Do të flas, unë herën tjetër do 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 se edhe kam lexuar në çdo kohë të fundit do doja të flisim një çik më shumë për ato pjesën e shkollave profesionale. Ne asnjëri s'kemi profil në shkolla profesionale, po ma më një edhe profilin që ke ti dhe profilin që kam unë, punojmë me njerëz që janë me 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 shkolla profesionale. Ausbildung të pastër. Po. Aha. Me, edhe do doja ta cekim çik herën tjetër. Po si përmbyllje, që edhe mos ta zgjasin shumë se edhe mbasin e interesin robët është që një gjë që harrohet të th- që harrohet të thohet shumë herë, domethënë është pjesa që Ore, dini sa të bëni një? Da, mandjen. Se më thosh, tani mund, ku ti qonë, thonë, filani bëu doktor, bëu kirurg, ku ti qonë, bëu astronaut, apo bëu shumë, më thonë shumë rob njëta gjëra, mund të kesh shumë ide që mund të duash të bësh diçka edhe nuk është e vërtetë. Unë këtë e pash kur isha në fillim të shkollave, mm, unë kam marrë, e kam marrë, një- kam thënë unë që kam marrë një bursë të tuja për Verkehrswesen, Na pa që vetë që. kështu një 25%, ato stipendium AUI ose si quaj. Verkehrswesen është automobilistik. E, si i bie kështu. ë, Automobilistik. e. Shumë e vështirë. Edhe po e shifja atë tash unë, okay, më interesant. Interesante, nuk ishte jo interesante. Dhe po e shifja një çik profilin e të gjitha, domethënë aty edhe gati sa nuk e mora, po prapë e kuptova që jo, plak unë e kam ndërtimin, kupton, unë vërtet vërtet e dua. Unë mendoj se unë jam një çik me fat, jo se jam unë më i mirë që më ka qelluar që diçka që e kisha të ngulitur, e kisha ishte vërtet ajo që doja. Nëse ka shumë rob që janë të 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 thjesht i është thënë që duhet ta bësh këtë gjë domethënë. E Kupton? Mua, mua me universitetin, më tha që kjo është, këtë do e bësh edhe kaq. Do unë s'di asgjë tjetër. Mirë, As se nuk ti mundova. ke dhe tjetërën që ti you grow into it, ku i thonë, e kupton? Po janë shumë, unë dua që të në që, në qoftë se ti nuk je shumë i bindur, domethënë ok, do marr atë që të sugjeron robt, edhe unë për të jam. Po ti kisha një kushëri tani, domethënë nëse ai tha që valla unë nuk e di tani sa të studioj, e kupton? Më pëlqen kjo, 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 po nuk e ndaj dot mendjen. Ok, do të them bëj këtë valla, kupton? Kjo është më e mira për tregun e për gjitha. Por, në qoftë se ti e di, domethënë, edhe por prap nuk po e bën se mm, do ku ti gjon, do të studiosh gjeografi, po po e bën e, ku ti gjon mjekësinë se thot mami, është nuk dalli. Se ne i përmendëm gjitha për inxhinierit, po universitetet me gjeografia me gjëra janë spektakolare fare këtu, kupton? Atë je ka i shumë mungesë studentash. Po më po, po, Sa- janë pak, janë pak çfarë do bësh me ato dhe degët në fund. Ne jemi goxha njerëz praktik, unë e ti. Normalisht por po ata që studiojnë gjeografi plako marrin shumë lekë këtu, po, se ma marrin shkollat e përgjithë se s'ka staf asgjë. Nuk e di. Mos haro fare se mbase ka, kanë mbase ka ferziqe që fillim plako, se është mësues ai, është e, kupton? Për kësa që kanë ata, për kësa që kanë ata që janë në punë sa shteti këtu, nuk e ka asnjëri në gjithë E di, Europën. e di, e di. Në pucat e shtetit kanë kanë një jetë goxha Nuk Nëse. Në rregull. E lëmë kaq. Herën tjetër për sot do ta lëmë me kaq. Gjithsesi, herën tjetër kur të bëhemi prap të flasim që ka se Shkollë unë e kam dhe profesionale. Mund të flasim për shkollë profesionale. e kam dhe me goxha dëshirë në fakt për të për të, për të ngritur një çik atë motivimin e robëve për shkollë profesionale. Se është shumë e rëndësishme plako, do ngeli pa punëtor. Nuk ka ndonjë turp. Nuk ka ndonjë turp të vish nga Shqipëria dhe të bësh shkollën profesionale këtu. Ka shumë, shumë, unë do ndaj, unë kam disa që i njoh, po janë edhe disa të tjerë që do, do flas vetë që i kemi ose në profil ose në shoqëri mbas shoqërie domethënë, që kanë ardhur. E janë duke bërë një jetë spektakolare, po. Pothuajse me një rrogë që është pothuajse barabar me rrogë inxhinieri, e kupton? Duhet vetëm duhet vetëm dallosh kaq. Kur kur je në shtëpi dhe të prishet një tubacion, e të duhet një hidraulik. E shef se sa ka nevojë tregu. Në atë moment. Atëherë, për çdo rob që jeton në Gjermani dhe i është prishur ndonjëherë ndonjë diçka në shqip, e, e kupton domethënë se sa mungesë krah pune ka. Po që deri herën tjetër, bashkë mirë u dëgjofshim. Like dhe subscribe. Like, subscribe, ndajeni me shokët, ose mos e ndani, ju e dini. E dëgjohemi herën tjetër. Ne presim komentet nëse kanë nevojë për ndonjë informacion më tej. Ajo është e rëndësishme në fakt. Çdo lloj pyetje direkte nuk ka problem fare, direkt në komente ose në DM në Instagram. Me gjithë informacionin që kemi me linke me gjëra mund të dërgojnë në çdo lloj momenti të lirë. Janë pa lek. Kemi kemi ndihmuar, kemi ndihmuar aq shumë shokët tanë të vinë në Gjermani me informacione sa nuk janë pa. Ne kemi ngrënë vetë thoj, kështu që të paktën s'ka pse ta vuajnë robët të tjerë atë mungesë informacioni që kemi vuajtur ne, kështu që nëse ka pyetje specifike, me aq sa kemi mundësi ne, me aq sa dim ne, do ju përgjigjemi. Nuk diskutohet fare. Faleminderit, mirupafshim. Mirupafshim.